ambienteve për t'i paraprirë një javë të ngjeshur dhe të zënë për shumë kënd. Politika lëviz këtë vend. Po, njësoj do tjetë edhe për shumë kohë. Stacioni i radhës kulminant është data 20 shkurt që korespondon me përvjetorin e rrëzimit të komunizmit në vitin e largët 1991. Sali Berisha përpiqet t'u jap zemër e të organizojë të tijet nga balkoni, teksa në bazë po organizohen degët për mbarvajtjen e saj. Për detajet, ne kemi në lidhje të drejtë për drejtë për gjatë minutave në vijim, zotin Tritan Sheu, deputeti i kësaj forcë politike. Faleminderit që pranuat testën, zoti Sheu. Kënaqësi dhe faleminderit juve. Çfarë prisni nga kjo proteste 20 shkurtit? Shiko, është një moment i rëndësishëm i shpërtimit të atë të pakënaqësisë së madhe popullore, jo thjesht Partisë Demokratike, po popullore ndaj këtij regjimi, ndaj problemeve të mëdha ekonomike, sociale, ndaj asaj që kërkon të mohoj lirisë qytetarëve, duke filluar që nga liritë e pronës, që nga të drejtat universale të tyre, pra në tërsi kundërvijet një regjimi cili po e degradon të vend dhe po qonë gradualisht lete drejt një autokracie lindore të fort dhe pa dyshim duke larguar shumë nga ajo që është familja jonë, e atme jonë, e pa diskutushme, bashkimi Europian, Europa e bashkuar, Europa perëndimore. Pra, është një protest ku mendoj që të gjithë së bashku do shprehin dëshirën për qenë pjesë e opozitës dhe për të ballafaquar me regjimin, sepse me regjimin ballafaqohesh. Një regjim i cili kërkon dhe shkatron dhe parlamentarizmin, rregullat bazë në parlament, një regjim i cili nuk respekton as anë e rregullores parlamentare, një regjim i cili kërkon të izoloj liderin, kryetarin Partisë Demokratike, liderin opozitës, zotin Berisha, për të mbyllur gojen, pra shtyrë politike, pa dyshim me këtë regjim pasaj ka vetëm një rrugë, përballja me mosbindjen civile dhe me aksionet e tjera politike, demokratike, do të thotë gjithmonë, të luftës të ndeshjes me regjimin për të bërë të mundur që Shqipëria të kthehet pak në rregullat bazare të demokracisë, së paku respektimi votës në zgjedhjet e ardhshme, së paku disa elementë që lidhen me parlamentarizmin apo me të drejtat e njerëzit në tërsi. Pra kjo është protest, është një protest masive do jetë, sepse dhe problemet janë masive në të gjithë popullsisë, nuk janë vetëm të një pjese, se për cilat po kalon shqiptarët. Dhe që në realisht në një farë mënyrë shqiptarët i kërkojnë të ballafaqohen, siç duket të preferojnë të ballafaqohen në këto momente, duke të braktisur vendin, duke ikur, duke boshatisur vendin. Unë shpresoj që dhe i befire, njerëzit kuptojnë që ky vend mund të bëhet, por të arsyeve duhet qëndruar, duhet ballafaquar me regjimin, duke filluar që nga dita 20 shkurt, e cila do jetë dita e lëvizjes së madhe popullore, apo mosbindjes së madhe popullore, apo qëndresës së madhe popullore ndaj këtij regjimi. Zoti Sheu, ju e cilësoni në çdo fjali tuaj, në pothuajse si regjim qeverisjen e Zotit Rama. Por ju kujtoj se në datën 14 pritet një vizitë e rëndësishme, sekretari amerikan i shtetit e viziton, dhe ky është një lajm i mirë, jo vetëm për Partinë Socialiste, por par nga analistë të shumtë edhe për Shqipërinë. Ju kujtoj që kur presidenti Bush vizitoi Shqipërinë dhe kryeministri ishte Sali Berisha, sa kaq kishte të njëjtën jehon asoj kohe. A mund t'i paralelizojmë? Shiko, s'pari padyshim që është një lajm i rëndësishëm, është një ngjarje e rëndësishme. Unë do konsideroj një ngjarje të rëndësishme për Shqipërinë, pozitive, sepse të vizitoi sekretari i shtetit të vizitoi Shqipërinë është diçka shumë e rëndësishme. Padyshim nuk është në atë nivel ku vjen presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës, por pa pse prap është një vendimend i rëndësishëm, siç e përshëndet zonja Hillary Clinton, që erdhi ka në Shqipëri, siç e zoti Kerry, apo siç ka qenë vizita e sekretarit të shtetit në vitin 91 që hapi rrugën pasaj të ndryshimit demokratike. Pra unë e konsideroj pozitive, absolutisht padyshim, nuk s'mund të thuash ndryshe, sepse marrëdhëniet tona me SBA-n duhet shkojnë duke u forcuar për ditën neve në planin gjeopolitik kemi pikë referimi Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në lidhjet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra, në këtë prizëm është një vizitë e rëndësishme. Unë shpresoj që zoti Blinken gjithashtu të ndihmoj, të kërkoj të ndihmoj dhe në rivendosin ca rregulla kryesore të demokracisë shqiptare që janë shkelur nga ky regjim. Absolutisht. Si janë përdhosur nga ky regjim, të cilat realisht nuk ekzistojnë në Shqipëri dhe prandaj është regjim. Ju më putët mua pse është regjim? Është regjim pikërisht për të arsye, sepse mohon demokracinë bazë. Çfarë ndryshim ka regjimi sotëm me regjimet e tjera lindore? Çfarë ndryshim ka me Rusinë ku na varni?
mbajt izoluar me sa akuza absurde. Shnyshim ka me vendet tjera lindore ku liderët e opozitës mbajt izoluar. Ku nuk respektohen as rregullat bazë të demokracisë, ku kandidatët për president kontrollohen nga presidenti aktual që shndodh në Rusi, apo dhe në vende të tjera, jo vetëm në Rusi lindore. Pra, është një regjimi dallohet nga shkelja e demokracisë e sot. Mos kërkojmë të shikojmë të kemi prapë ato regjime të diktaturave që pushkatonin 40 veta, 30 deputet, 20 deputet, vurgosin ca mira të tjera, hapshin kampin e Tepelenës, apo burgun e Spaçit. Nuk është. Regjimet moderne sot kërkojnë të mbyllin gojën me metoda se sofi sikura opozitave. Kërkojnë të izolojnë lidrat e tyre, që shkondohet në Shqipëri, kërkojnë nuk respektojnë rregullat bazë të demokracisë për të goditur opozitën dhe edhe mendimin demokratik. Kjo janë regjimet. Dhe prandaj unë e them kantëm gjithmonë që regjimi shqiptar ka fituar nga lindja. Pse? Sepse në perëndim nuk pranojnë, janë papranueshëm regjimet. Perëndimi është hapësira demokratike e lirive. Regjimi jone gjen vendin e tij në lindje dhe prandaj kërkon të jetë pjesë e lindjes dhe kërkon të bllokojë. Unë them qartësisht se ka vendi pron. Nuk dëshënon dhe kërkon të pengojë me çdo mjet artificialisht integrimin evropian të Shqipërisë. I cili integrim proces nuk ka bërë asnjë centimetër përpara që nga viti 2013 deri më sot. Dhe prap kundër këtij regjimi, ju do të mbani protestën kombëtare. Por kjo protestë Zoti Shehu, a do të ketë një të vlerë pa Berishën prijës? Shiko, Berisha aty, Berisha është kryetari i PD-s. Berisha është kryetari opozitës. Unë mendoj se Berisha është në të gjithë të lëvizje, pavarësisht nga kushtet e izolimit që është vendosur, keni parë komunikimin e tij me njerëzit, jo vetëm mbi mjetet sociale, por edhe direkt, çdo ditë atje. Pra është një realitet që ekziston dhe që drejton opozitën shqiptare edhe Partinë Demokratike, sa ish kryetari Partisë Demokratike. Padyshim që regjimi duke kërkuar të izolojë Berishën kërkon të vështirësojë apo të handikapojë punën e Partisë Demokratike. Kjo është e vërtet, unë nuk do të them jo, dhe krijon disa vështirësi, edhe kjo është e vërtet. Por mendoj që janë të kalueshme, bile nga ana tjetër, këto shërbejnë për të demonstruar akoma më shumë sa i thellë është regjimi në Shqipëri. Se rrezikshëm është regjimi në Shqipëri dhe sa është e rëndësishme është përballja me regjimin në Shqipëri. Pra kthehet edhe anasjelltas. Kthehet edhe në mënyrë të ndryshme si një armë e demokracisë kundër regjimit. E drejt, por ky regjim ka përpara një opozitë. Një opozitë që sikurse thatë ju në protestën e SH-s, nuk është e përçarë. Por drejtuesit e saj duket që janë. Ndaj pyetja që lind është, a jeni tani më pranë bashkimit? Shiko, se pari njërë unë të hënën që fola, ku isha kur fola që jemi të bashkuar, nuk isha fjallën për deputetët, të në të drejten, në tërsi, pa të shumë deputetët e shumë të rëndësishëm. Nuk isha fjallën për 10, 15, 20, apo 30 persona. Unë isha fjallën për masën e antarësis për dës. Pra da isha tje, antarë të thjesht për dës, për vajsusit e seksioneve, grupë seksioneve, pra da që janë në teren kudo, që kërkojnë që mendojnë vazhdimisht për Partinë Demokratike, që punojnë së bashku, që kanë strukturat. Unë për tek shefjallë, se për mua Partia Demokratike, ose çdo forcë politike në botë, realisht e fortë, e madhe, i gjërë, nuk përbëhet nga 10 individ, po përbëhet nga masa e madhe antarëve, simpatizantëve, atyre që kanë votuar nga ata 550.000 që votuan në zgjedhjet e majit, në kushte shumë të vështira për Partinë Demokratike. Pra, unë kur flas bashkime kam në këtë kuptim bashkimin, padyshim. Deputetët, unë do të them diçka, e kanë thënë të tjera, janë element politik të rëndësishëm, po jo gjithçka. Jetim dhe këtë realist në këtë gjë. Dhe nga në të do të them dhe këtë gjë tjetër, që deputetët janë të detyruar moralisht, politikisht, të ndjekin elektoratin. Të jenë atje kudo elektorati. Të jenë të bashkuar lartë në kudo, ashtu si jemi dhe në sot, rrallë që jemi të bashkuar, jemi 20 deputetë që kemi aksione të përbashkëta në salën e parlamentit, ashtu si që bashkuar elektorati poshtë. Sepse një deputet që nuk ndjek elektoratin e tij, një thepsore politike, ai divorcohet nga elektorati. Ai nuk profesor me elektoratin. Ai kthehet pasaj në një deputet formal dhe mbyll karrierën e tij si një deputet formal. Kjo është vërteta. Pra, për mua Thelbi është bashkimi në bazë. Unë mendoj që bashkimi Partisë Demokratike është ekston. Unë shpresoj që edhe të gjithë deputetët e PD-s të bashkohen ashtu si ne jemi bashkuar tashmë në aksionet politike brenda sa të parlamentit, edhe jashtë sa të parlamentit, që u duk të që u bë ditën e hënë, që ishin një gjë pozitive,
por ama për mua thelbësore i bashkimit e Tiranës, bashkimi antarëve simpatizante i bazës Partisë Demokratike, sepse forca e një partie që ndron te baza saj, te thelbi saj, te kapilariteti saj. Aty është forca dhe aty është ai bashkimi i vërtetë i një force politike. Zoti Shehu, bashkohem në mendimin tuaj që praktikisht baza kërkon që ju të jeni gjithmonë të unifikuar, diçka e tillë u vu më një herë pas asaj proteste, kur teksa Zoti Bardhi po bëj gati të hipte në makinën e tij për t'u larguar disa simpatizant, pse jo, dashamirës të Partisë Demokratike, i kërkuan atij që t'i bashkoi turmës teksa i drejtoheshin në rrugës Mustafa Matohiti në Tiranë. Por jashtë duket dhe i veçuar, duket se mbetet një tjetër, Lulzim Basha. Janë atemuar edhe nga Zoti Berisha, duke thënë që ai është Lulzim Brava, është i shitur e të tjera me radhë. Ky fundit ka pasur një qasje pozitive në daljen e fundit teksa kuptoi që majoranca hodhi poshtë edhe amendamentet e tij të propozuara. A keni një qasje të rënda Lulzim Bashës, a jeni gati të uleni në tryezë sikur se ai do donte? Së pari unë mendoj se unë nuk i pa kam parë në ofsi të fisi atë natë ndezën të njëjtë apo të tjetër kolegë, do të jem shumë sinqert, se ishte përqendruar më shumë te njerëzit tërsi. Unë disu fola me njerëzit në tërsi. Kështu që nuk pata asnjë mundësi, nuk i dash veprime, nuk bura veprimet individuale, po fakti që ishin erdhën kolegët, ndoqën dhe atje është pozitiv dhe kjo duhet të ngjitet pozitiv. Që jo se bëjnë një favor, po bëjnë detyrën e tyre për të duke ndjekur elektoratin, kjo është. Në atë jetë, unë do them dhe këtë gjë, unë nuk do të flas me emra personash, se kam zakon, po do them gjë që padyshim që Partia Demokratike që është sot Partia Demokratike që ka kryetar Berishën është e hapur për të gjithë ata që duan të bëjnë luftë opozitare. Partia Demokratike shpesh ka kaluar ndarje, divizione, kjo është politika, po dhe bashkimeve. Pra, unë mendoj se Partia Demokratike është e hapur për çdo njeri që vendos, apo për çdo grupim, për çdo, edhe për parti tjera të jashtë nesh, që duan të bëjnë luftë opozitare, që duan të bëjnë të realisht opozitare, jo opozitar duke kërkuar të dëmtojnë opozitarizmin, apo duke bërë paterica të Ramës. Pra opozitar duke votuar qartësisht, duke të respektuar vlerat e opozitës. Ju duke u respektuar dhe a kërkuar të futen në umbrellën e Ramës, në umbrellën e qeverisë, dhe të përfitojnë nga Rama ato që nuk e përfitojnë, që është për shembull çështja e Komisionit të Reformës Zgjedhore, ku Rama përcakton një përfaqësues opozitës që është një paterica Ramës, si në bashkëtar të Komisionit të Reformës Zgjedhore, kur ajo takur në këtë kohë ke një letër të firmosur nga 51-52 deputet, që thonë që në bashkëtari Komisionit të Zgjedhore, si përfaqësues i opozitës, duhet të jetë Zoti Bylik Bashi, o erti, për shëmbër, dhe jo dikush që e mëno Rama. Pra, unë mendoj se duhet dhënë prova konkrete, reale, nga kolegë që duan, që mendojnë, dhe, apo që duan të i përvishën opozitalizmit, pa dushim gjithmonë dyer kanë të hapur, në shumë kam thënë dhe e kam përmendur gjithmonë. Ne jemi si një tren, duhet jemi si një tren që ecën pa ndalur, pa pritur kërkënd, por me dyer të hapura. Gjithse kush mund të hipi, kur dëshëron të bëhet pjesë e luftës opozitare kundër të regjimit. Dhe prapë, zoti Shehu, paterica që referohen i ju është Enkelejda Libejaj, deri dje pjesë e strukturave drejtuese të Partisë Demokratike, keni garuar së bashku në zgjedhjet e 2021, dhe ndoshta do të garoni edhe në 2025, të paktën elektorati juaj këtë kërkon që t'jeni të bashkuar. Por, zoti Alibejaj në këtë studio, një javë më parë, më konfirmoi që sot opozitat, thaj, janë të ndarë në ata që janë pro-SPAK dhe kundër-SPAK. Shiko, sofizmat, unë nuk më pëlqejnë sofizmat, asë rëve të fjallë, unë nuk kam mund të komentoj asgjë që ka thënë dikush një individ dhe kaq, i cili ka pranuar të bëjë rolin në paterizës Ramës, SPAK-u aktualisht. Unë nuk kam mund të komentoj asgjë të tjilë, më shumë se kaq. E drejtë, mirë, a besoni ju sa kaq që do të ketë një ndryshim të kodit zgjedhor në këto kushte ku jemi? Ta shikosh, unë është e vështirë të parashikosh. Në Shqipëri është e vështirë të parashikosh të gjë, është e vështirë të parashikosh vendimet e parlamentit, është e vështirë të parashikosh vendimet e gjykatave, është e vështirë të parashikosh ecurinë, pse? Se gjërat realizohen dhe kryen në mënyrë arbitrare, jo në përputhje me rregullat, jo në përputhje me ligjet, jo në përputhje me trendin e zhvillimit, e nevojshëm të zhvillimit Shqipërisë.
Gjerat janë krejtësisht arbitrare të vendosura. Izolohet zyrtari Partisë Demokratike, kërkohet mas të pak ardhur në parlament, pak respektuar as pak as kushtetutën, nuk miratohen komisionet e timore, pa respektuar kushtetutën rregullore e parlamentit, nuk lejohen as mocionet me debat në sallën e parlamentit, qoftë për genocidin serb në Kosovë, duke mos respektuar absolutisht parlamentarizmin. Emrohet nga rama një pajisusi opozitës, në thonjë të opozitës, për komisionin zgjedhor. Pra, kemi një situatë anormale, ku gjerë nuk është e vështirë të parashikosh si do zhvillohen ngjarjet, ku nuk ka një ligjshmëri në zhvillimin e ngjarjeve, nuk ka një principialitet në zhvillimin e ngjarjeve. Pra, në të rast është, unë do them që shumë e vështirë të respektosh si do zhvillohen ngjarjet. Kjo është karakteristikë e regjimeve, sepse regjimet veprojnë në mënyrë arbitrare, me urdhra, pa pyetur fare për traditat, për interesat e vendit, për ligjet, për kushtetutën, për rregulloren, për parlamentarizmin, për të drejtat, dhe imponojnë, kërkojnë dhe gjëra sipas interesave momentale të tyre. Kjo është karakteristikë regjimeve dhe prandaj regjimet në veprimet e tyre arbitrare, antidemokratike, autokratike janë të paparashikueshëm shpeshherë. E drejtë, por ju kujtoj që sot që flasim, jeni 25 deputetë përjashtuar nga parlamentin, nesër mbaron në fati disa prej tyre reduktohen, por ligji i ri i kuvendit, rregulloria e re e kuvendit, një edhe përjashtime nga 20, 40, pse jo dhe 60 ditë, 40 ishte zoti Paloka herën e fundit. Unë do thoja se ky është një zhvillim pozitiv në Shqipëri, po ta krahasosh për shkak me 45, 26, u shkatoheshin 25 deputetë. Pak në sot i prashtojnë 3 muaj nga parlamenti, 2 muaj nga parlamenti, pra në krasim me 26 nuk kemi si 26, jemi në qikë më mirë, do thoja. Po është një gotë të gjusën plot i bje. Dhe është që sharake kjo, shiko, është tragike, kjo është pikisht në atë që thash pak për para, që është e vështirë të parashikosh veprimet antidemokratike të regjimeve, sepse një veprimi ti, një regulore ti, që dhe ndryshimi digjit për komisionet dimore, janë antidemokratike, nuk ka asë një vënd të botës demokratike në gjithi, unë nuk e di qka në Korene Kim Jong-un, apo edhe në Rusi nuk ka regulore tila, i marin masat mërra të tjera, po jo me regulore të tila. Pra, unë shikoj, unë të them që prandaj e thashtë dhe i të pakërparë, që vështirë të parashikosh regjimen. Se që bënë veprime, ka që të thejla antidemokratike, ka që arbitrare, ka që kundëshim me parimet, edhe me digjet e vëndit, edhe kushtet e vëndit, sa një mëndje normale, të në të drejten nuk mund të i parashikoj. Dhe kjo në kresikë regjim, prandaj dhe në ratë të partash më, jo më mbrojtja e ligjshmërisë me insionet, cila nuk respektojnë ligjet, po me revizin populore, me masivizime, ashtu si kërkohet të bëhet, duke filluar që nga dita 20 shkurt në vendin tonë me një lëvizje popullore që të vazhdoj. Kjo lëvizje popullore do ketë për shkallëzim në radhët tuaja, sepse ju kujtoj që qeveria Rama gjithnjë më shumë po merr pushtet. Këtë e konfirmoni edhe ju. Kush do ju përkra në kauzën tuaj? Dhe kjo lëvizje popullore, a ka si synim që në përmjet protestës të rëzoj qeverin? Shiko, të padyshim ose spaku të qoj qeverin që të respektojëm disa regula bazë demokracisë, dhe pasaj të panohen proceset zgjedhore, normale dhe demokratike. Kush kërkojnë të përkrajnë? Njerëzit. Ata që ditë nga të imbazite, atë e poshtë të tjere, që janë në teren, antarën, simpatizantët, ata që duan demokraci, ata qytetarë të thjesht, ata qytetarë që janë lodhur në kjo regjim, dhe i duan të në Shqipëri të vendosin rregullat demokracisë të gjithë bashkë, pra një gamë shumë e gjerë, njerëzit të cilët aspirojnë dhe në demokracinë dhe në rikëthimit së paku të vlerave të fundamentare të demokracisë në i vëndë ku është vendosur një regjim. Pra, është një dialog, është një proces që ka blidhe me njerëzit, me qytetarët, të gjitha kategorive, por që duon të balafaqohen me regjimin për të rivendosur demokracinë në Shqipëri. Kjo është, nuk shofë në gjithi, nuk ka targeta të veçanta, popullësie të ngushta, ka një target prej 180 gradësh frontal në dialogun me qytetarët. Dialogun me qytetarët, cilin ka qëllimin fundor, zoti Sheu, se kjo na intereson. Shiko, jam dakord me ty, ja dhe kjo dialogu jonë, këtë qëllim ka. Shiko, regjimet përbalohen, gjykatat nuk funksionojnë, vota nuk funksionojnë, parlamenti nuk funksionojnë, insionet nuk funksionojnë, arbitrariteti funksionojnë shumë port, pra, regjime duhen përbaluar dhe kjo ka të bëj, pra me atë që regjime ndjen vetëm diçka, lëvizjen zërin
bashkimin e qytetarëve. Kjo është ajo që ndjen regjimet, që detyrohen pasaj të pranojnë ato elementë që duhet pranojnë, siç ndodhi në 90-të, 91-të, me që themi tek 20 shkurti. Si ndodhi në 91-shin, regjimi u detyrua të pranojë votën e lirë të 92-shit. U detyrua të pranojë ndryshimet. U detyrua të pranojë në 90-të, 90-s pluripartitetin, demokraci, atë pluralizmin politik, më vjen të them. U detyrua të pranojë, nuk është se i dha vetë. U detyrua me lëvizjen, ishte lëvizja dhjetore që detyroi të gjë, ishte lëvizje të tjera që detyruan të respektojnë votën e lirë në 92-shin. Pra, jani, ky është regjimi dhe ky këtë mos kemi iluzione, të kemi dhe sot përballë. Edhe regjimi 90-s, i Ramizalis 91-s, nuk pushatoi 20 deputet, nuk pushatoi 30 njerëz, nuk këtë vrarë disa. Por ama, pse sepse ishte futur në një rrugë të që kishte frikë nga vetë metodat kriminale. Edhe regjimi sotëm aplikon po këto metoda. Kërkon të ditorsoj votën, kërkon të izoloj liderat, kërkon të bëj presion mbi njerëzit, kërkon përdorje administratën, parat, të cilat të duhen shmontuar për të shkuar në zgjedhje në procesin zgjedhor të drejtë. E drejtë, zoti Sheho, por sot të gjithë populli shqiptar është përballë dy realiteteve, asaj që ju reklamoni edhe nëpërmjet medias që është e padrejtë, ligjet, mundësitë e pakta, njerëzit që largohen në fund të fundit që është pjesë e jetës së tyre të përditshme, po është edhe një qeveri që thotë që ne jemi më mirë. Kryeministri pak ditë më parë tha që pse doni të shkoni në Gjermani ku kafja është lëngështenje, këtu e keni kafen më të rehatshme, më komode ambientet, jeta po bëhet më e mirë, ne kemi 10 milion turist, kemi një synim për 13 milion të tillë gjatë këtij viti, kemi një sekretar shteti amerikan që vjen si konfirmim që qeveria po ecën në rregull, ne jemi mik. Ju kujtoj që i njëjti sekretar shteti ishte personi që vuri non grata në emrin e Sali Berishës, pra populli në fund të fundit kërkon një motiv shumë të fortë për të kuptuar në fund fundit. Ku është? Shiko, se në 91-shin ishin të gjithë të përbashkët, me duam Shqipërinë si gjithë Evropa. Sot janë të dyzuar, apo jo? Unë nuk mendoj që janë të dyzuar në tërsi, po të gjenë rrugë tjetër për të shfaqur mos pranimin e tyre të regjimi, largimin nga Shqipëria. Kjo është çështja sot. Ikin me qindra mira. Pse nuk i pëlqen regjimi, thoshum. Se po ti pëlqen, po ti të parajsë, ti të trama. Që do ishin, do vishin dhe italianët tu, do vishin dhe grekët tu. Edhe Enver Hoxha thoshte këtë gjëra. U mbajmën në 89-ën ne u shpallëm vendi i parë në botë për nivelin e ushqimit e ushqyerjes popullsisë, kur njerëzit të reja ishin në starvation ushqimor, ishin pothuajse në gjendje urie. Apo jo. Pra këto janë fshekzaret, kjo është demagogjia gëbeciane, të timi realist. Këtu, regjim po aplikon demagogjia, atë propagandën gëbeciane. Demagogjin gëbelciane që jepë nësi vetëm fasadës, kërkon të indokrinoj njerëzit, kërkon të bombardoj psikologikisht edhe intelektualisht njerëzit për një realitet që nuk ekziston. Kjo është thelbi i, edhe kjo është thelbi i propagandave dhe të regjimeve. Kjo është thelbi, që kërkon e verorës një loj. Por njëzë u mendoj se e din, sepse ndryshe nuk do ishin kështu nga sytë këmbët. Në Shqipëri po ikin nga sytë këmbët njerëzit. Kjo është çështja. Pra, unë njerëzit e din, si ka të vendosin të qëndrojnë dhe të përballohen me regjimin, dhe kjo është në dorë të qytetarëve. Opozita, ne i bëjmë fire qytetarëve, përpiqim të dialogojmë me ta, të përdorim çdo mjet, ai sa ka mundësi të përdorim. Ndoshta do të përmirësojmë disa elementë tonë të komunikimit me qytetarët, absolutisht jam shumë dakord me ty, të dialogut me qytetarët, të negocimit, të bisedimit me qytetarët, por ama në fund është, janë ata i të vendosin, o do të vazhdojnë të zgjedhin të rinë në një zgjedh këtu të rinë kokën, apo ata që s'duan të tërkohen, o do t'i përmisim i gjithë këti vëndi të përmisojnë, të ngërëm, të zhvillojnë, duke detyruar, duke u përpallur me regjimin, sepse me regjim nuk ka mundësi të bëhet të tilla elemente. Kjo është thelbi, kjo është elementi kryesor. E drejtë, dhe deri më datë 20 shkurt do kemi kohë që të flasim sërish për këtë dhe arsyet e shumta pse populli duhet të bashkohet në protestë kundër kësaj qeverie. Zoti Sheho, faleminderit që ndat nga koha juaj e fundjavës me ne. Faleminderit. Jo ndëshkime, por një analizë dhe riorganizim për të përgati Partinë Socialiste për fitoren e radhës. Kështu e përkufizoi Kryeministri Rama mbledhjen e asambles, teksa u ndal me gazetarët pak para se të niste punimet e saj.
Rama mohoi që asambleja të vendosë për ndryshime në struktura drejtuese të partisë, por nënvizoi nevojën për një hapje më të madhe të Partisë Socialiste. I pyetur disa herë nga gazetarët, Rama shmangu komentet mbi deklaratat e irë zëvendës kryeministrit Arben Ahmeta. Ndjekim një pjesë të fjalës së tij. Kjo është mbledhje pune, raportimesh dhe diskutimesh lidhur me hapat e tjerë që do të ndiqen në funksion të objektivit për të riorganizuar tërsisht Partinë Socialiste dhe për ta bërë gati për fitoren e radhës. A është e vërtetë që keni kërcënuar Arben Ahmetaj siç ai pretendon një mbledhje kryesie? Partia Socialiste është në një proces jashtëzakonisht rëndësishëm dhe ne jemi shumë vetëdijshëm që është më nevojshme se asnjëherë më parë një hapje e madhe e partisë dhe një përfshirje sa më e gjerë e të gjithë atyre që kanë dëshirën, kanë edhe nevojën e brendshme që të kontribuojnë dhe kërkojnë hapësirën e tyre me plot drejtë. Jo, nuk kemi sot asnjë plan për të bërë ndryshime, sot jemi këtu për të bërë një analizë edhe për të ndërmarrë veprime. A do të ketë ndëshkuar për antarë të asamblesë apo delegatë kongresit që ndoshta nuk kanë bërë punën siç duhet në terren me takime? Fjala ndëshkim nuk i shkon në organizimin të një familje politike, ndërkohë që riorganizimi nënkupton edhe lëvizje dhe ripozicionime në funksion të bërjes sa më mirë të punës. Ish numri 2 që veri thua ju akuzon se njerëz tuaj të afërt janë te Ekopark, nuk keni asnjë koment. Bota po zien tashmë nga luftrat e tensionet që nga Ukraina e deri në rritjen e gazës, si po vepron diplomacia ndërkombëtare dhe pse duhet alarmuar bota në një moment ku në intervistë me gazetarin amerikan Vladimir Putin tregoi maturi dhe qetësi për teksuar nevojën e uljes në dialog për paqen. Do të flasim më pas me Kreshnik Osman. Vendi ku fjala ka liri, aty ku zëri dëgjohet dhe veprimi nuk ka kufi. Sepse gazetaria që ne bëjmë është pasioni i mendimit pa agend për të treguar të vërtetën. Të vërtetën përmes fakteve, pa kompromis, pa interferencë. Auto blinda të policisë së Kosovës. Këto janë fytyrat që ju shihni. Zëri që dëgjoni. Unë jam Ervin Koçi. Unë jam Armand Bajrami. Unë jam Ornella Joti. Kjo është pjesa e dukshme e një armante profesionistësh të përkushtuar. Arbëresh të cilët kanë ruajtur traditat. Dhe ky është një mision që shet drejt së ardhmes. Udhëhequr nga kureshtja dhe besimi. Për ta treguar me vërtetësi realitetin ku jetojmë. Në një kohë kur politika prodhon kaos, është e nevojshme të shohim përtej lajmit. Qeveria ka nxjerrë nga sirtarët një qasje për të kontrolluar spakun. Në një kohë kur informacioni udhëhiqet nga agjendat, është e nevojshme të bëhen analiza faktike. Për të mos u dorëzuar errësirës mbytyse të sistemit të vjetër drejtësisë. Edi Ramen e mbron vetë Altin Dumani. Në një kohë krizash, kërkohet gazetari cilësore. Ne kërkojmë normalitetin më njëherë. Ata kanë zënë karrigën. Ti mbajnë karrigën. Skedari politik. Një emision nga Ervin Koçi. Çdo të shtunë në orën 20 në A2 CNN. Ky nuk është kapiteni juaj, por kryeministri juaj. Tani jemi më afër. Armatime të rënda sekuestruara nga policia e Kosovës. Kosovo and Serbia to take immediate steps to de-escalate tensions.
direkt nga zemra e Kosovës. Kosova do t'i mbroj kufit e saj në çdo cep dhe me çdo kusht. A2CNN Kosova. Prendimi duhet të ndryshoj qasjen ndaj Ballkanit. S'po në nënshkruan, po shkon zgjedhje. Si me nënshkrim, si pa nënshkrim, ti ke bo pranim. Çdo iniciativë që është në kundërshtim me kushtetutën nuk do të pranohet. Nuk jam i sigurt që asociacioni juaj nuk është autonomi. Sulmi armatosur në Bajnës ka ndryshuar gjithçka në tryezën e negociatave. Sa kriminale janë luftuara në veri. Çdo minutë, çdo ngjarje, të gjitha zhvillimet, çdo mbrëmje. Nga hëna në të premte, në orën 20, ditari Kosova. Tani mëgjeset i njëzim bashkë. Dita jonë do jetë më i gjatë. Në kozgjatje dhe në përmbajtje. A2, partner ekskluziv i CNN në Shqipëri. Rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë. Me ardhin e demokracisë në vend, shumë kultura të prodhimit të brendshëm u panë si një trashëgimi komuniste dhe u shkatruan. Jo vetëm ato, por u prishën godina, u prempyjet, u shkatruan kanalizimet e shumë çka që ne shqiptarve na linë të shihet hidhur, teksa hidhim shikimin arabe që na sillin ndërmend orët e gjata të punës në ndjellin përvolues apo shiun e imët, teksa në fund të ditës duheshim plotësuar me çdo kusht orët e normës së vendosur. Sot nuk i kemi ato, dhe për shumë kënde ende nuk kemi kuptuar që ajo kultur pune dhe prodhimtarie mundëson jo vetëm bukën tonë të përditshme, por të ardhurat për ata që din të menaxhojnë dhe prodhojnë diçka. Të ngrënët nuk do të kenë kur fund, përsa kohë që gjallesa do të mbjetojnë bitok, por çfarë pam sot? Perime moldave, fruta polake, mish brazili. Në një artikull të publikuar ditët e fundit, Fatos Fico, ekspert për zhvillimin rural dhe inovacionin, botoi një artikull që më tërhoqi vëmendjen ku propozonte një politikë të përbashkët agrikulture midis prodhuesve dhe fondeve publike si e vetmja formë që ata të punojnë e kanë fruta në Shqipëri, të mos mendojnë ku të eksportojnë, por të shesin këtu e të na ushqejnë ne. Mendimin e ti, e ndanë sot e këditari, teksa Zoti Fico në bashkohet nga Britania e Madhe, së bashku me të përdëgjuar dhe diskutuar mbi planin, kam Eduard Sharkën nga Sindikata e Fermerve. Zoti Sharka, po e njësë me ju falemderit që jeni këtu, Zoti Fico falemderit që në bashkojni gjithashtu nga Mbretëria e Bashkuar, nga St. Albans. Me sa duhet ka një problem, Zoti Fico, me internetin. Zoti Sharka, me qenë se jemi këtu, dua të nisë me ju, më bëri përshtypje në fakt postimin në rrjetet sociale. Ju kishit shkruar që ushqimi nuk lindë në laborator, por në duart e fermerve. Por ne sot gjithnjë më shumë po flasim për farra të modifikuara gjenetikisht. A përputhet? Edhe këto farra të përpunuara gjenetikisht prapë nga dora e fermerit do mbillen dhe nuk ka shans tjetër që ushqimin njerëzimit ta marrë nga në formë tjetër përveç se nga dora e fermerit. Është mundësia e vetme që deri tani, se çdo bëj shkenca më vonë
tjetër punë, po deri tani fermeri është prodhuesi i ushqimit. Dhe fermeri sot ndodhet në rrugë duke protestuar së bashku me blegtorët e shumë çka. Pse kemi kaq shumë problematika në këtë vend? Unë, në fakt, jemi në një kontekst ku edhe fermerët dhe blegtorët e Evropës janë rrugë. Edhe kur mendon sa larg janë fermerët e Evropës me fermerët e Shqipërisë, të vjen në mendje të si rrinë fermerët tanë që nuk dalin dhe nuk organizohen dhe dalin në rrugë, sepse janë, unë të jap disa shifra, që janë 10-15 herë më pak të financuar nga fermerët e Evropës. Më pak të financuar nga fondet publike. Fondet publike. Ju po thoshit, unë doja të cilje për ju dhe për teleshikusin tuaj që politika me vjetër e bashkimit Evropian që është akoma në fuqi, është politika për bashkët agrare. Ka lindur 1962, ka pas dinamika, ndryshimin më të madh strategjik e ka në 2023-in, për shkak të ndryshimit rrethanave për të adaptuar me ndryshimet klimatike dhe për shkak të krizës luftës në Ukrainë dhe krizës energjetike. Bashkimi Evropian ka ndryshuar strategjinë dhe në këtë strategji ndryshuar ka dhe ulje fondesh për fermerët. Në 1992, 60% e buxhetit të Bashkimit Evropian shkonte për bujqësinë, për subvencione për fermerët. Sot jemi në shifrën 30% në buxhetin 2023-2025 të miratuar të Bashkimit Evropian, 30% e këtij buxheti shkon për fermerët. Kurse tek ne, shifra është 8 e ulët. 0,35% e buxhetit shkon për subvencione direkte për fermerët. 23.5 milionë euro janë parashikuar në buxhetin e vitit 2024, 30% më pak nga buxheti i vitit 2023. Sa fermerë jemi ne sot që flasim? Nuk ka një numër të sigurt, kur janë ndarë toka me ligjin 7501 ka qenë 350.000 ferma. Sot, afër 100.000 fermerë janë të pajisur me një fermeri, janë të formalizuar. Unë në gjykimin tim mendoj që janë të mbi 100.000 tjerë që janë të pa formalizuar. Pra jemi mbi 200.000 fermerë. Këta janë pastaj pjesa e fermerëve që kanë më shumë vështirësi në proceset e tyre prodhuese? Absolutisht. Formalizuarit, një nga arsyet e formalizimit ka qenë ky injektimi me skemat e AZBR-s dhe kushti për fituar ato litrat e naftës ka qenë që duhet pajisur me një fermeri. Ajo pjesa që është aktive, që kanë ferma të organizuara, janë pajisur para disa vitesh dhe mund të jenë të 30.000-35.000. Kurse pjesa tjetër tani është pajisur për këtë arsye. Ne kemi, nuk mund të krahasohemi, kemi diferencën mëdha me ekonominë bujqësore të Evropë dhe të rajonit. Ne kemi një specifik të pronësia e tokës, kemi ferma mesatare në Evropë është 16 hektarë, tek ne është 1.4 hektarë. E kuptoj. Dua të ndaj të mirëpres dhe zotin Fico që e kemi në këtë moment në lidhje të drejtë për drejtë. Faleminderit që pranuat ftesën, zoti Fico. Faleminderit juve. Pyetja që lidhet me ju ka të bëjë me këtë që pikërisht zoti Shar ka nisi. Në fakt politika, tregu, logjistika dhe kapitali janë disa elemente që sipas jush nuk shkojnë sot në këtë realitet apo nuk funksionojnë si duhet, thoni ju. A mund të na sqaroni më thjesht? Atëherë për ta testuar pak më mbretin, diskutimin, sepse është ditë e djelë, unë do të vetëm të garim që nga zotë isha ka lidur me politikën e përbashkët bujësore, bashkimit e Europian. Është politika më e vjetër, pra e kryuar e 60 vjetë më parë, dhe është nga politika më të sukses me bujësore, rrëmet në bujësore dhe që do një mitrural sot në botë. Ma dje, mund tëmë që pjesë e suksesit politikës ishte dhe kapërcimi i krizës të luftës në Ukrajinë, e cilja ishte një goditje shumë madhe për gjithë ekonominë në të pohë. Edhe kishte skenare shumë të këqij, dhe më dhejnë që vëndet do të vuanin, në qofse në do të vuanin nga uria, por do kishte qmime të pa përbalueshme për konsumatorë, dhe mungesa shumë të danë të trejtë. Këto nuk u vërtetuar, këto nuk ndodhëm, që falë edhe kësaj politike pra të sukseshme të bashkimit Evropian për politikën e përbashkët bujësore. Por, kush është qëllimi, sepse në fund të ditës, kur themi një politik, atëherë politika ka një qëllim që bëhet, pra çfarë duam ndarim, sepse shpeshherë në Shqipëri ngatrohet qëllimi me mjetet dhe me instrumentet, ose me rrugët që si duam ndarim të këtë qëllim.
Atëherë qëllimi pari i politikës përbashkët kryqësore të bashkimit evropian është sigurimi i ushqimit. Pra të kemi një ushqim të shëndetshëm, të sigurt, të përhershëm, pra mos kemi krizë ushqimore. Dhe me çmim të arsyeshëm. Dhe që ky ushqim tjetër përballueshëm në çmim për konsumatorët. Kjo sepse Europa vinte nga dy lufta botërore. Do të thonë patëm uri masive në Europë, si mbas luftës parë botërore, edhe gjatë luftës, edhe ndërmjet luftrave, por edhe mbas luftës dytë botërore, vetë lufta ishte me një uri masive. Dhe Europa mendoi që kjo situatë, pra, kjo uri masive, këto kriza ushqimore nuk duhet përsëritet më. Dhe gjetëm pra si mënyrë, pra si mënyrë, si mjet, pra si mjet strategjik, si mjet politik për ta zgjidhur këtë, zgjodhën politikën e përbashkët kryqësor midis zonëve që atëherë krijuan Europën dhe që më vonë ushtrinë në të gjitha vendet që janë pjesë e Bashkimit Evropian. Por në të njëjtën kohë nuk mund të sigurojmë ushqim pra për popullsinë, për konsumatorët, pa siguruar jetesën e atyre që prodhojnë ushqimin. Pra, qëllimi tjetër i politikës së përbashkët evropiane është që të kemi një jetesë me standarde të larta për fermerët. Pra, mos kemi jetesë me standarde vetëm në qytet, por të kemi jetesë me standarde, kushte të larta jetese, sigurisht edhe për fermerët. Të kemi shkolla në fshat, kemi qendra shëndetësore, kemi rrugë, kemi infrastrukturë, në kohën e sotme të kemi teknologjinë, kemi internetin dhe më radhë. Dhe qëllimi i tretë i për shkak të natyrës, qëllimi i tretë pra në atë kohë, por për shkak të natyrës specifike që ka butësia, është që të ruajmë tokën. Pra toka nuk është vetëm për ne, pra nuk është për brezit tonë. Por toka do tjetë aty edhe kur ne të mos jemi, pra, për brezat e tjerë. Toka do të trashëgohet. Nuk mund të përdorim tokën si një të mirë kalimtar. Toka është e përhershme, pra toka duhet të ruajtur. Po ashtu duhet ruajtur, pra duhet ruajtur pjelloria e tokës, duhet ruajtur natyra, duhet ruajtur biodiversitetin. Pa natyrë ne nuk mund të jetojmë, pa biodiversitet ne nuk mund të jetojmë. Pra, kjo është qëllimi tjetër që ka politika kryqësore, pra që të bëjmë të kundër të ruajmë pjellorin e tokës për brezat e arshëm, pra që tokën ta kemi gjithmonë ushqim, dhe të kemi natyrë, pra mos në shtuket natyra, mos kthehet toka në një shkret tjerë. Dhe për më tepër tani kemi edhe ndryshimet klimatike, ka shumë njerëz që janë mosbesues ndaj ndryshimeve klimatike, por kjo nuk ka lidhje, më thonë, aq me ndryshimet klimatike, në kuptimin që po rritet temperatura apo nuk po rritet temperatura, shkaqen efektet serë apo gazrat serë të karbonit apo jo. E rëndësishëm është fakti që por janë rritur shumë fenomenet ekstrem. Pra kemi përmbytje më të shpeshta, kemi thatësira më të zgjatura, kemi temperatura të cilat nuk kanë ndodhur. Pra sot tani jemi në dimër dhe temperaturat janë jo pranverore, por janë pothuajse temperatura të një stile të nxehtë. Dhe kjo do të shkojë kjo pasherë në ciklin biologjik të prodhimit. Dhe sigurisht që ka pasoja. Dhe këto pasoja duhet të përballojmë, pra duhen fonde, duhen mjete, pra duhen politika dhe mjete, duhen fonde për të përballuar pra këto ndryshime klimatike. Pra ky është thelbi i politikës së përbashkët evropiane. Pra këto janë ato tre qëllimet kryesore. Pra nuk është rritja e eksportit, nuk është të prodhojmë, nuk e di, biologjik apo të prodhojmë konvencional, por këto janë prodhimet, këto janë qëllimet pra kryesore. Pra nuk mund të thotë për shembull një qeveri që ka rritur eksportet, i kam dyfishuar ose i kam tërfishuar eksportet kur janë dyfishuar apo janë tërfishuar çmimet. Pra kush është përfitimi i jon si shoqëri, përfitimi i jon si konsumator? Nuk mund të thuash që kam sukses në politikën bujqësore, pra në sektorin bujqësor, në rast se kushtet e jetesës së fermerëve përkeqësohen. Pra në rast se popullsia largohet, pra në rast se popullsia në fshat largohet, por në përgjithësi popullsia në Shqipëri largohet. Atëherë ka do është ushqimi mund të jetë një shkak i largimit, pra shtrenjtësia e ushqimit, por nuk jeni në gjendje të sigurosh ushqim të mjaftueshëm dhe cilësor, mund të jetë edhe kjo një nga shkaqet e ushqimit. Pra, çfarë ka bërë politika lidhur me këtë? Pra, ta ndihmoi politikë, si e ka ndihmuar politika bujqësinë, si e ka krijuar kushtet që bujqësia të mund të prodhojë një ushqim të shëndetshëm dhe të përballueshëm për shoqërinë tonë. Pra, këto janë
ato që bëhet. Pastaj mjete, instrumenta brenda politikës ka të ndryshëm dhe ato mund të diskutojmë. Por asnjëherë duhet të harojmë kush janë qëllimet pra aty ku duam të arrijmë. Zoti Sharga, ishim pak a shumë të njëjtat gjëra që ne diskutuam edhe pak më herët bashkë. Keni diçka tjetër për të shtuar ndoshta për këtë? Po, do të shtoja që te objektivat, tre janë objektivat kryesore që i përsëritim të dy bashkë, por do të thoja ku cedojmë ne më shumë. Ne në fakt në këtë këndvështrim jemi shoqëri e pa emancipuar dhe me një nivel të ulët të drejtësisë sociale. Fakti që nuk i mbështesin fermerët edhe konsumojnë produktet e tyre kur ata punojnë në kushte shumë të vështira, do thotë të dyja këto që thash, të pa emancipuar si shoqëri dhe një shoqëri pa drejtsinë e duhur sociale. Po ti marrësh ato synimet e politikës përbashkët agrarit, bashkimit evropian, që ne cedojmë shumë, një është dhe një objektiv tjetër, trashëgimia e brezave. Në politikën e përbashkët evropiane incentivohen shumë të rritë për të trashëguar profesionin e bujkut. Ne nuk kemi bërë asgjë. Sot po të shikosh Myzeqe dhe në gjithë Shqipërinë është brezi i fundit që po merret me bujqësi. Edhe ata që janë suksesshëm në ferma suksesshme nuk po i lënë trashëgimin fëmijëve këtë profesion. Po mundohen ti shojnë profesionet tjerë. Këtë vjen për shkak të rëndesës që ka si profesion, vështirësive që hasen apo tregut që është i... Ka disa arsye. Edhe në bashkimin evropian, fakti që financohen me fonde publike dhe shtylla e dytë e politikës përbashkët evropiane është financimi i fermerëve për të krijuar një jetë të ardhur të drejta dhe një jetë me standarde si shtresat e tjera të shoqërisë. Tek ne nuk ka funksionuar. Ne nuk e kemi parë këtë në këndvështrimin e duhur, por jemi mjaftuar dhe për këtë shkak fermerët janë kushtet vështira, falimentohen dhe nuk duan kurrësi t'ia lënë fëmijëve. Dhe ne pas 10 vjetësh besoj do ketë shumë pak bujqë dhe fermerë sepse nuk incentivojmë të rritë. Prandaj është media këtu që 385.000 të rritë janë incentivuar vitet e fundit nga Bashkimi Evropian. Për shembull, po të shkosh në Greqi, ndoshta është kuadër e politikës të veçantë shtetit grek, por edhe në kuadrin e politikës përbashkët agrare. Në politikës botërore. Në rast se njëri shkon në Bashkinë e Greqisë dhe firmon se unë do merrem me bujqësi, ka 60.000 euro grant që të blej traktor apo investime tjera që të punojnë bujqësi. Kjo është për të bërë trashëgimin e brezit, sepse thamë edhe shumë kohë ushqimi për popullatën do prodhohet nga duart e fermerëve dhe në momentin që skem fermer, ne këto neglizhenca sot dhe këtë mosbatim të politikës përbashkët evropiane në vendin tonë, mos do na çojë që do kërkojmë ose do gjejmë fermer. Ne nuk kemi të grandi 60.000 euro, ne do mjaftoheshim ndoshta me 10.000 euro si fermer në Shqipëri. Cilat janë kërkesat më ekzigjencë? Domethënë, kush janë ato të cilët fermerët kërkojnë me domosdoshmëri? Ne jemi në shkurt, tani fillon sezoni i të mbjellave, ka një sër problematikash që hasen përpara. Atëherë, e para ishte që është sektor me rendabilitet 41% më pak nga sektorët e tjerë dhe për këtë do fonde publike do financuar. E dyta është një sektor ku krizat e tregut, luhatjet e çmimeve, fluturimet e çmimeve, qoftë në shitjen e produkt, qoftë në inputet bujqësore, bëjnë që sektori bujqësisë të hyjë shpesh në kriza tregu. Edhe Bashkimi Evropian, politikën e vetë përbashkët, vendosi kuotat për të rregulluar ofertën, që mos kishte ulje çmimi për fermerë dhe për... Tek ne, është dhe në Evropë, tek ne fenomeni është i pazgjedhur. Një fermer italian deklaronte në protest që produkti ti në supermarket shitej 8 herë më shumë nga që shiste ai. Mirë po, në Evropë funksionon mekanizmi, atje paguhen taksa, është qarkullim formal, tek ne është 90% informal produkti i fermerit dhe tek ne e njëjta gjë është. Në Lushin shitet 40 lekë vjetra një kilo domate, ju në Tiranë, tezë të Tiranës e bleni 200 lekë. Është 5 deri 8 herë më shumë dhe pjesën e luanit e fitojnë halkat e distribuimit këti dhe jo aji që ka produar. Kjo ndoshta në ekonominë e tregut nuk ndërhyn dot në halka, por Bashkimi Evropian ka zgjedhur duke marrë nga fondet publike, në sot në Bashkimin Evropian, një qytetar paguan 33 cent në ditë për subvencione për fermerët.
dhe i bie 128 milion në dit dhe 57 miliard euro në vit. Paguajnë konsumatorët e Bashkimit Evropian, 428 milion sa janë popullsia e Bashkimit Evropian, paguajnë që nga taksat e tyre shkojnë për subvencionim për fermerët. E di sa shkojnë tek ne? 0.023 euro. Edhe ka një kontradikt tjetër, ajo objektivi i parë i Bashkimit Evropian që përmendi dhe zoti Fitit. Tek ne, ushqimet e shportës në Bashkimin Evropian e kanë 8% të vëshën. Po të shkosh në marketet e Greqisë dhe Italisë, ushqimet i gjenë shumë herë më lirë se marketet tona, ndërkohë që nivelli i rrogave dihet sa është atje dhe sa është këtu. Nuk do të thoja këtë, nga përvoja personale që kam paktën në tregun italian, do të thoja që shumë çka rezulton që tjetë edhe më e shtrenjtë, por në raport me pagat... Për shportën. Për shportën flasim patjetër, sepse mund të referohemi edhe produkteve specifike. Fruta, perime e tjera kanë... Që buka fillon nga 2 euro e sipër. Ka shumë element. Raport me pagat është... Kjo, që ti bëjmë të qartë dhe mos të përhapim të statistika, informacioni. Ka statistika edhe të statit edhe të Eurostat, që çmimet e shportës pothuajse janë barazuar tek ne. Bile statistika e fundit e statit ishte që tek ne janë 10% më të larta çmimet e shportës se sa në Bashkimin Evropian. Nuk po flas pa statistika. Edhe tek ne është e parregulluar kjo vjelja e taksave. Ne paguajmë 25 deri në 30% të VSH për produktet e fermerëve që nuk kalojnë rrugë formale. E dini pse? Sepse për një gafë Ministrisë Financave sot një agropërpunus apo një tregtar, në rast se blen te një fermer, nuk i njihet TVSH-ja që ky fermer ka paguar për inputet bujqësore, për energjinë elektrike, për investimet që ka në bujqësi, e blen me zero TVSH, dhe e shet në produktin që ose produktin e shet me 20% TVSH. Kjo është një gafë në ligjin për TVSH-n, ka shtrëmbur ligjin, ka shkelur kushtetutën, se një nga parimet e kushtetutës e sankcionuar kushtetutën për ekonominë e tregut është taksimi i drejtë dhe i ndeshëm. Kjo ka bërë që grumulluesit dhe përpunuesit e Burmetit, sidomos, gjithë lëndën e parë ta marrin jashtë shtetit dhe ju e keni pa protestat e blegtarëve të jugut, sepse nuk kanë interes, sepse paguajnë tatim mbi xhiro, nuk paguajnë tatim. Po të kalojmë te konsumatori, konsumatori jon për shkak të kësaj gafe të Ministrisë Financave, nuk paguan 20% sa është ligjërisht, që është shumë e gabuar, sepse maksimumi në Evropë është 8% i TVSH-s i merr qeveria nga konsumatori për ushqimet e shportës. Tek ne është 20% zyrtarisht, por praktikisht shkon 25 deri në 30% për shkak kësaj gafe. Këto janë raporte dhe këto janë problem tjetër për fermerët shqiptarë është që duke qenë shtëpi pa çati bujësia në zhargonin popullor, ka përballje me fatkeqësi natyrore. Tek ne as shkojnë të sigurohen, sepse nuk i pranojnë skemat e sigurimit, sepse janë të pakët ata që kanë kërkesë, edhe nuk i intereson skemave dhe as përfitojnë nga shteti. Ndërkohë që në Evropë është zgjidhur me të dyja format, qoftë me siguracionin privat, sepse skema funksionon se ka shumë operator, qoftë edhe me ndihmën e shtetit. Tek ne është përfshirë në ligj, ligji për emergjencën civile është i njësuar me standardet e Bashkimit Evropian, dhe në një nën në nënin 41 mos gaboj thotë që buxheti vendor, qeverisja vendore 8% e buxhetit duhet ta alokoj për dëmshpërblimet në bujqësi. Sepse gjithë parimi është ajo që tha zotria që fermerët duhen, sepse është ekonomi vulnerabel fermerët dhe në rrasë se dëmtohet nga i fatkesi naturore nuk ka më mundësi të zhvillohet në rrasë se ti nuk e ndimon. Dhe për të mbajtur e të lidhur me bujësin, funksionon dhe tek ne ka dhe efekte, defekte tjera të kemi mos garantim të cilësisë inputeve bujësore. Është një sistem tek ne, shërbimi i ekstensionit, që është shërbimi agronomisë, është i garantuar me ligjin nga shteti, por nuk funksionon. Dhe çfarë do të bëjmë? Është shumë e rëndësishme ai. Ai ka dy gjëra shumë të rëndësishme. E para garanton sigurinë ushqimore për konsumatorin, për qytetarët tan, dhe e dyta i jep ndihmën e specializuar fermerit, sepse fermeri është thjesht fermer, nuk ka agronomi e shkencë, duhet të bësh agronom është një lloj si të bësh mjek. Edhe nuk mund ta marrë përsipër një fermer trajtimin e smundjeve të bimët apo të kafshët apo
Pra nuk mund të jetë gjithditur me të drejtë. Tek ne çalojmë shumë në këtë pikë dhe ne kemi propozuar që zbatohet sistemi grek që çdo fermer apo blektor të jetë lidhur me një agronom, një veterinar që ta e dini si firmoset certifikata origjinës tek ne. Tregun e brendshëm nuk ka fare, ajo fitosanitare që garanton konsumatorin që ky produkt është i kontrolluar. Edhe për ato që shkojnë për eksport, vjen agronomi ndar këtë pika e grumullimit, nuk di fare se ku është marrë prodhim, thjesht e plotëson si certifikat fitosanitare dokumentacionin, dhe pasaj kur bërën analizat në atje ku ne eksportojmë, dalin me mbi ngarkesë dhe pasojat bin prap një fermier. Zoti Fico, duke referuar kësaj që Zoti Sharka sa po tha në këtë moment, nga fermeri i cili kultivon një prodhim të caktuar e deri tek ne konsumatorët, sa problematika ka në mes? Për të gjithë të shumë të sigurisht kërësori ambetet tostëve, por problematika më kërësori për mendimin tim është tregtimi. Ne nuk kemi një struktur, nuk kemi një rjet tregtar të mirëfillti të zhvilluar, pra supermarketit në Shqipëri janë në hapat e para, dhe konsumi është shumë i vogël tek ne. Pra konsumi është i madh në terma absolut, pra lidhur me fuqinë blerëse. Pra në qoftë në Europë ne kemi një familje konsumon mesatarisht rreth 15% të ardhurave për ushqim. Në Shqipëri mesatarisht shkon afër 50% të ardhurave të një familje të cilat shkojnë për ushqimin. Pra, kjo e redukton shumë kërkesën, kjo e zbavlon shumë kërkesën për ushqim. Dhe me gjithë se konsumatorët krahasimisht për të ardhurat paguajnë një çmim të lartë, për fermerët çmimi që marrin është i vogël. Edhe, pra, rjeti tregtare, infrastruktura tregtare nuk i ndihmon fermerët. Në fakt, kjo është problem në të gjithë Europën dhe në gjitha vendet, pra, rjetet tregtare, pikat e mdhaja të shumicës, jo vetëm rjetet tregtare, dhe agropërpunuesit janë shumë fuqishëm, pra janë ata që të cilët vendosin çmimin. Kam vende që kam veçori të caktuara, për shumë në Mbretërinë e Bashkuar konkurenca është shumë e madhe midis rjeteve tregtare, pra rjetet tregtare janë shumë zhvilluara dhe janë shumë eficiente, dhe në farë mënyrë kjo përkthehet edhe në çmime pak më të larta për fermerët. Madje së fundmi, unë mund të them që ka pasur iniciativa shumë pozitive dhe shumë të mira nga rjetet tregtare, pra është rjetet tregtare Alti, besoj shumë shqiptarë njohin, por edhe një rjet tjetër tregtar, Morrisons në Angli, kanë në Mbretërinë e Bashkuar, kanë filluar fushatën me produkte British, pra blej produkte British, gjitha këto produkte kanë flamurin, kanë stemën, identifikohen me markën të prodhuara në UK, prodhuara në Mbretërinë e Bashkuar, në mënyrë që të nxisin njerëzit të blejnë në vitesh në Shqipëri. Një fushatë e tillë ka qenë para pak vitesh edhe në Shqipëri që të blejmë produktet shqiptare. Ka qenë më shumë, unë mendoj që ka qenë më shumë një fushatë populiste sesa një fushatë e mirëfill. Pra, nëse nuk bëhen pjesë strukturë tregtare, kjo ngelet në dëshirën dhe në lejtin e mirë dhe aq më tepër që ti nuk siguron ekspozim të vazhdueshëm. Pra, një supermarket në Shqipëri mund ta ekspozojë për një javë një produkt shqiptar, por pasaj çfarë ndodh, pra nuk të blesh, ngjitet e pjesme. Pra, në këtë rast, pra, në Mbretërinë e Bashkuar kemi një njohje të thellë, pra, kemi një sistem të krijuar, pra, nga supermarketet, nga prodhuesit, edhe nga konsumatorët, të cilët blejnë pra prodhime për të ndihmuar ekonominë lokale. Për të kthyer tani tek fermerët, ju edhe shitjet në rrugë që ne kishim, që për mua nuk ishin as pak të këqija, pra shitjet në rrugë janë ato që e bëjnë qytetin të gjallë. Janë luftuar sikur të jenë, nuk e di, janë luftuar shumë keq nga ana e policive bashkiake. Kudo në për botë, të mos në Europë, është traditë e ershme, pra Europa është e krijuar nga pujësia, pra panairet, tregu rural, tregjet çdo fundjavë ose tregjet në qytetin Gramon, në Santa Alba, për shkak të kanë bërë një treg i cili zë pjesën në rrugën kryesore të qytetit.
dhe madhi qyteti ka marrë çmim për këtë pranë që organizon. Parisi ka tregjë pa fund në cilë qiten. Pra çdo qytet që quajmë vetë qytet në Europë ka një treg rural ku fermerët ose prodhuesit lokal qisin produktet e tyre. Dhe ne janë luftuar në mënyrë të egër ato prodhuesit, ato shqicit në rrugë. Nuk e di për arsye të taksave, për arsye të faturave, për arsye më të ndryshme, shumë mund të duket shumë njerëzve është e çuditshme për përmbushjen e estetikën e qytetit. Përkundrazi, një qytet është i shëmtuar kur nuk ka jetë, kur nuk ka gjallëri, ka gjëra që shitën. Që nuk është qytet kur qarkullojnë vetëm makina, apo jo. Qyteti pa tregje, pa lëvizje madhe është ishit. Dhe fermerëve pikërisht kjo i duhet, pra kontakti drejt për drejt, sepse një nga problemet që ka prodhim sot, një nga problemet që ka fermerët sot, sepse në përmjet rrjeteve drejtare ka mungur kontaktet me vlerësit. Pra fermerët nuk e dinë më se çfarë kërkojnë vlerësit, fermerët dinë se çfarë kërkon rrjeti drejtar. Supermarketi sigurisht që kërkon një produkt me formë të bukur, por një produkt i cili reziston gjatë, i cili është pa shije, i cili mund ketë shumë karakteristika, por jo ato që pëlqejnë konsumatorit. Dhe këtu shumë krijohet edhe distanca e madhe midis fermerëve dhe konsumatorëve. Dhe konsumatorët janë të pakënaqur dhe këtë pakënaqësi nuk e kanë me rrjetin drejtare, kanë me fermerët, sepse ato ashtu e perceptojnë që fermeri nuk po prodhon më ato domatet e dikurshme apo perimet e dikurshme, nuk po prodhon më djathin e dikurshëm, është me shije, me gjitha, pra humbja e kontaktit të drejt për drejt të prodhues me konsumatorët është gjithashtu një problem pra i zhvillimeve të sotme, të cilën kjo lufta e egër që është bërë në qytetet tona për të larguar fermerët nga rrugët, nga tregjet, është e keqe pra. Fermerët duhet të kenë patjetër kontakte. Dhe këto, për këtë, minimalisht shërbejnë panajiret, a do të kemi patjetër panajire e tregut, dhe këtu kanë shumë punë për të pushtetit tregut, pushtetit lokal, për të lidhur prodhimin me konsumatorët. Këto mund të jenë sigurisht që mund të jenë fonde lokale, mund të jenë fonde të bashkimit evropian, patjetër sepse futen brenda zhvillimit territorit dhe brenda zhvillimit bujqësisë, pra në shtyllën e dytë që ka politika e përbashkët bujqësore. E drejtë. Por përgjithësia pra është problemi kryesor, jo vetëm pra për aksesin në treg, por edhe për shkak të konkurrencës që ka nga importi. Ne prodhimi jon ashtu siç është në gjendjen që është, por jo vetëm prodhimi jon, edhe prodhimi në Europë e ka të vështirë konkurrencën sepse kostot janë të larta. Që prodhimet që kanë importi, ka vende që kanë karakteristika të përfshirta bujqësore, sepse ne e quajmë vendin tonë si vend bujqësor. Ne jemi vend bujqësor në sensin që ne kemi ekonominë më të madhe, ekonomi bujqësore, por jo se ne jemi potencialisht një vend kujtësor, pra se kemi shumë fusha, kemi shumë përstash. Pra një vënd kujtësor i mirë pilë, më të qërëm Ukrajinën, më të qërëm deri dikur Rusin, po më të qërëm Brazilin, Zilandën e Re, pra të cilët pa incentiva, pa subvencione, arin të prodhojnë grur, arin të prodhojnë misht, arin të prodhojnë shumë produkte bujqësore, pa që në subvencionuar. Pra këta e vëndë bujqësore që kam sin të pa subvencionuar. Pra ne, prodhuesit tanë të të konkurojnë me këta. Nuk është e lehtë që të konkurosh me ekonomitë të tila, që cilët ka një shkallë të lartë prodhimi, janë shumë të favorizuar në prodhimet që kanë. E drejtë. Edhe fermerët, do të thënë, duhet ndihmuar pa tjetër lidhur me tregtimin, duke gjetur format të tregtimit direkt, pra që të ketë zinxhiri i shkurtër nga prodhuesi tek konsumatori. Çdo halë e ndërmjetme, e rritë shumë çmimin për konsumatorin dhe ujë çmimin për fermerët. Dërsa shqitja direkte bënd të mundur që fermerët të marrin çmimin më të tërë punëshme. Zotë Sharka, ka një tjetër pikë që duhet të diskutojmë në këtë bisedë të sotme, që është kujdesi për tokën. Fermerët tanë, a e kanë këtë parasysh, apo thjesht po mbjellin atë që tregu kërkon, apo pikat e grumbullimit u kërkojnë në fund të sezonit? Ka dalë si problem, sepse mbas rënjes komunizmit, gjithçka ishte jashtë kontrollit.
nuk kishte laborator për analizat e tokës. Fermerët tanë për vite me radhë kanë ushqyer tokën me suplement, me plera kimik, pa ditur se çfarë ka. Ndoshta herëherë kanë shpenzuar edhe kohë sepse i kanë hedhur një element tokës që ka kaluar në sufiçi dhe ka dëmtuar bimën sepse toka e kishte. Nuk mund të është një lloj si puna e njeriu, nuk mund të marrësh ti antibiotik pa nuk mund marrësh ilaçe pa i diagnostikuar përpara. Tani ka filluar të funksionojnë laborator privat. Ne kemi çuar një projekt ligj në parlament që analizat tokës të ishin fadas, e morëm nga modeli Maqedonisë sepse edhe për hir të sigurisë ushqim. Kjo analizë kushton për fermerin ose nuk? Kushton pak, por nuk është në kosto e madhe për buxhetin, por ishte në funksion të kësaj që juve sa përshtruat në funksion të ruajtjes të tokës, sepse në mungesë të rrjetit ujitjes shumë fermer evadisin tokën me ujë nga puset, por ka shumë raste që marrin ujë të kripur, sidomos zona e Divjakës e Myzeqes dhe kjo është një shkatrim i tokës. Mungesa e këtij monitorimi, tani fermat organizuara kanë filluar të bëjnë analizat dhe të ruajnë tokën, por ne e tha zotëria nuk kemi vend që prodhojmë me kosto të ulët sepse kemi pak tokë punueshme, nga kjo punojmë gjysmë, shkatrimi më i madh i tokës ka ardhur nga zënia me ndërtime dhe këtu kemi gabuar shumë sepse jam dakord që prodhojnë këto vende, prodhojnë dhe ne mund ta marrim me kosto më të ulët ushqimin nga importi, por ne u gjendëm në krizën e pandemisë kur u bllokua gjithçka dhe prodhimi i vendes ishte i domosdoshëm dhe unë mendoj që edhe strategjia e Bashkimit Evropian, edhe strategjia e shteteve të veçanta është që mundësisht ushqimit prodhohet në vend dhe kjo bën detyrueshme ruajtjen e tokës, zgjerimin e sipërfaqes punueshme, bile përmirësimin e tokës. Mirë po jemi shumë lark në iniciativën e përgjithshme. Shpresoj mos kemi dëme të mëdha nga kjo mungesë e kontrollit e këtyre viteve, por e jemi në kohë për ta rikuperuar dhe duhen marrë masa që të marrë në kontrol. Jo vetëm toka, por gjithë biodiversitetit, nëse i referohemi. Dëgjojmë kryeministrin që fletë kohët e fundit për shumë inovacion, por ne jemi ende në halkat e para në mos gabohem të fermerve dhe bujqve, teksa flasim për naftën falas, ndërkohë që bota po ecën përpara të karburantit fosil, të ato që e ndihmojnë këtë. A kemi gjasa të përafrohemi në një kohë të shkurtër apo na duhet shumë vjet akoma për fermat për të cilët ne mund të flasim për inovacion në Shqipëri janë me kishtët e dorës. Sepse e tham që kemi sipërfaqe shumë të vogla dhe mundësi shumë të vogla për të organizuar ferma optimale me sipërfaqe optimale që të ketë vendë. Ne duhet qeveria jonë nuk ka strategji sot për sot. Ne jemi vend që zhvillojmë bujqësinë pa ditur se ku duhet shkojmë. Masi të mlidhen ekspertët dhe të vendosin një strategji, duhet gjykuar, sepse një nga ndryshimet e politikës agrare të përbashkët Bashkimit Evropian për vitin 2023 ishte financimi i fermave të vogla. Largimi, deri dje, financimit kanë shkuar më shumë drejt fermave të mëdha, që janë, që prodhojnë ato gazrat, që është problem, edhe shkohet drejt financimit fermave të vogla. Tek ne, edhe ato pak fonde publike që shkojnë në interes bujqësisë, ju keni dëgjuar që kanë dysheme. Në 100 bakti nuk i jep atë 10.000 lekë e vjetër, 12.000 lekë të vjetra, që është i papërfillshëm, por vijnë këto kritere. Mbi 300 nuk i jep, ose mbi, po të kesh 9 lop, nuk merë financim nga skemët AGPR-s. Do të kesh 10 e sipër. Për mua, kjo ka qenë gabuar, sepse bujqësia ekstensive është më mike me natyrën, edhe është ajo që thash që popullon zonat rurale, i manë të qëndrushme dhe në kushtet e pandemive si ajo që kaluam janë të domosdoshme. Po të manime në pandemi, vetëm fermerët punuan. Gjithë prodhimi tjetër u paralizua, fermerët punuan dhe atë kërë u bloku gjithë eksporti, importi i produkte ushqimore, u gjendën magazinat e stogjit e fermerëve të Korçës, në patate, në qep, dhe këto fermat e perimeve të Myzeqes. Kështu që duhet një strategji e përsaktuar mirë nga ekspert, nga faktori, nga vendimare politike, që dim qëfar
ku do shkojmë? Unë i kam bërë thirrje qeverisë para disa ditësh të dalin na e thonë, sepse politikat që kanë ndjekur deri tani shkojnë në favor të produktit të importit. Po të shkosh marketet tona, dominojnë produktet e importit. Ndoshta nisur nga ajo që tha dhe zotria që e marrin me lirë nga vendet që kanë kushe më të favorshme për zhvillim bujqësimi, kosto më të ulët. Por dali ta thotë që ne nuk subvencionojmë fermerët, po japim rëndësi produktit importit sepse nuk kemi interes. Dhe pastaj të marrë përgjegjësi për krizat që ndodhin etj. Është përgjegjësi që duhet ta marrë një qeveri. Ama ta bësh politik duke sulmuar produktin vendas, qoftë me politika të gabura fiskale, qoftë me politika me duke mos subvencionuar 15 herë poshtë nivelit të rajonit dhe të Evropës, pa patur një strategji, për mua është një politikë me improvizime dhe pa ditur se ku të shkojmë. E drejt, Zoti Fizo, duke ju referuar këtyre problematikave që Zoti Sharka në përmendi, por dhe ato që ju theksuat pak më herët, ju sugjeroni një projekt të përbashkët agrikulture, një kap, ndërmjet shtetit dhe privatit, njësoj si kurse në disa vende evropiane. A mund të na e sqaroni, ndoshta do ishte në interes edhe atyre që na dëgjojnë në këtë moment? Jo, është thjesht, ne duhet parafrojmë sa më shpejt në politikën e përbashkët shtetësore. Sepse Rusia është një Rusia është ekonomi, por në ndryshim nga industria, Rusia përgjithsisht është sektor ekonomik i cili del me humbje. Pra, sidomos në ekonominë e sotme moderne, për bujqësinë nuk funksionon ekonomia e tregut. Pra, ne nuk pretendojmë që fermeri në Tivjak apo fermeri kudo qoftë në Shqipëri të konkurrojë me domatet e Hollandës apo me domatet e Spanjës, apo qoftë me domatet e Greqisë. Pra, tregu nuk funksionon. Për këtë arsye, në rast se ne pra do të vendosim si shoqëri që do të përkrahim fermerin, atëherë pra duhet ta subvencionojmë atë, duhet ta mbështesim fermerin pikërisht për këtë pjesë të tregut e cila nuk funksionon. Por nuk është e lehtë pra për të subvencionuar bujqësin, sepse nuk ka në ekonomi sot nuk ka forma mirëfill të mbështetje. Pra nuk mund ta mbështetësh një sektor sepse del me humbje. Në ekonomi një sektor i cili del me humbje është i destinuar të shkuket, falimentoj. Por shikoni për shembull këtë fasonin në Shqipëri. Momenti që del me humbje do të zhduket, siç është zhdukur nga shumë vende të tjera fasoni, por përpara Shqipërisë ka qenë në vende të tjera, ishte të këtë do të zhduket. Pra, nuk mund ta financosh sektorin edhe aq më tepër sepse këto financime nëse jepet për sektor të cilët nuk funksionon tregu ose por në momente të caktuara kur tregu nuk funksionon, janë ad hoc, pra janë të veçanta, janë për momentin, vlen për një periudhë të caktuar dhe për të arritur një objektiv të caktuar. Nuk mund të jenë të përhershme. Pra, ky është dhe problemi që ka Europa sot. Sepse subvencionimet dhe fondet që kërkojnë janë gjithmonë në rritje. Dhe përfitimet dhe përfitimet që ti merr pra si ekonomi, si shoqëri nga këto subvencione janë në ujë. Pra kjo është kontradikta e madhe, themi në thelb, meqenëse problemet janë të shumta, por kjo është kontradikta në thelb midis subvencioneve dhe prodhimit. Pra por tek ne fermerët mund të luajmë fare mirë rol tjetër, pra rolin që luajmë edhe në Europë të ofrimit të shërbimeve publike. Pra, ky rol i ofrimit të shërbimeve publike, ose më falë, të mirave publike. Pra, një mirë publike është toka, pra toka e cila do të ruaj jetën, sepse nuk ne shërbejmë vetëm neve, shërbejmë gjithve, shërbejmë dhe të tjerëve mbas nesh. Pra, është natyra, është ruajtja e ujit, e ujrave, në toksorë, sepse, si që ta Zoti Sharka, toka ndotet, pra nga pesticidet, nga helmet, nga nitratet, dhe ujrat do të bëhen papishëm, pra nëse do të vazhdojë edhe pa kontrolluar, pra nuk ka rëndësi sa si janë. Mjafton sa do pak nitrate dhe uji deli papishëm për qytetet tëra. Dhe shpeshherë në përrujësienca kanë dalë, pra nga analizat që janë bërë, kanë dalë ujra me nitrate, pra me nitrite, si pasoj aktivitetit ujësor, pra ka qënë e shtuar, po ka qënë momenti trajtimit me plera kimike. Pra kemi për të mbrojtur ajrin, për natyrën, por për turizmin, pra si një mirë, si një aktivitet ekonomik i cili siguron
të ardhura shtesë pra që pastaj bën të mundur të subvencionosh kursin. Pra, për këtë rol të ofrimit të mirave publike, fermeri fare mirë mund të subvencionohet, pra të ndihmohet ashtu siç e bën pra politika e përbashkët nëpërmjet shtyllës së dytë, pra të zhvillimit rural ose aktiviteteve të tjera të inovacionit apo që lidhen me natyrën, të ndihmohet me fonde. Për shembull, në një skeme thjesht që për mua në Shqipëri është mund të zbatohet fare thjesht në Shqipëri, është krijimi i brezave me brezave kryorë ose brezave me shkure në përfusha, në për kudo në territorin bujësor. Ne për fat keq kemi prerë pemët në fush, sidomos në fusha ku ka aktivitet intensiv bujësor, e kemi prishur shkuret. Ndërkohë që sot këto pra financohen nga politika bujësore. Shumë në Mbretërinë e Bashkuar merr deri në 25 pound por metër linear të shkureve, të brezit me shkure. Kjo është një traditë tipike, pra historike e Mbretërisë së Bashkuar, brezat me shkure midis që ndajnë në kufijtë e fushave, por edhe vetë brenda fushave. Dhe cili është funksioni i këtyre, zoti Fico? Funksioni tyre, sepse këto pikërisht pra sigurojnë mbrojnë natyrën, pra nuk kemi më një shkret tjerë, nuk kemi një fush shkret tjerë, në cilën kemi vetëm një tokë të keq trajtuar me pesticide, me tjera kimike, por kemi sa do pak natyrë, edhe në qoftë se duam të kemi bujësi biologjike, kjo bën të mundur që ato aktorët biologjik të gjejnë stres, të gjejnë një habitat në këto breza kujore ose në këto breza të shkureve, bëjnë të mundur pikërisht që të reduktojnë efektet e trajtimeve kimike, qoftë me helme, qoftë me tjera kimik, të cilat pastaj rrjedhin në tokë, rrjedhin në ujë, pra ato e filtrojnë. Dhe nga anë tjetër bëjnë të mundur dhe gjithashtu lidhin me natyrën, pra kur kemi breza kujore, breza me shkure dhe kemi zonë natyrore, këto zona natyrore, të cilat janë të izoluara, pra nëse kemi një pyll, nuk e di, në Korçë, për shembull, pylli i fazanit, por është i izoluar nga zonat e tjera. Ai është një oazë në mes të shkretirës, edhe ai shpejt ose vonë do të bëhet në shkretirë, dhe ai nëse nuk do të lidhet, nëse nuk do të marrë dhe të japi me pjesët e tjera të natyrës. Dhe nëse pra është i rrethuar me kultivime, me fusha bujësore dhe brezat bujore ose brezat me shkure e lidhin këto zona natyrore, i lidhin me njëra tjetër, pra me zona më të larta. Në këtë mënyrë bëhet e mundur që natyra të gjejë më shumë hapësirë dhe gjallësa të lëvizin midis këtyre shtresave, midis këtyre pjesëve të natyrës. Por edhe për peisazhin është e rëndësishme. Sigurisht është peisazh tjetër të kesh pemë, të kesh shkure. Sigurisht të për prodhimin e frutave të yllë, po të tema në aferat ose frutat të tjera, të cilat prodhohen nga shkure, për qofte dhe për lëndrësore, për groje ose për qëto që tjetër që ose janë shkure, por që në pëjmë sigurisht merë materiale tjera shumë e kodë me të cilat kanë qëpim shumë të darë. Pra ka njësër përfitime që janë të rëndësishme për jetesën tonë përditshme. Janë shumë përfitime dhe këto fare mirë mund bëhen me fonde publike, me subvencione. Pra fermeri nuk ka pse të subvencionohet për kilin e domateve që e qonë për eksport për shetë në treg, por fermeri subvencionohet për punën që bëhen për natyrën. Së dhe mos kjo për zonat tonë të cilet janë të barë, pra për zonat kotrinore, zonat kanore, kjo është një ardhur shtesë shumë mirë dhe është një dobi publike shumë madhe. Ashtë më tepër e lidhur me ndryshimet klimatike, pra ripulsimi me pyje, ripulsimi me shkure, i mbron teritorin, siguron një mikroklim shumë më të mirë. Pra shpesheri shikon dele, të themi që s'ka bakti, po e shikon dele që rinë në djelë, pra nuk kanë një pikë tje ku të futën në shumë zonë, sepse janë prerë pemët. I shkon që nuk kanë ushqim, një pjesë e madhe ushqimit siguroj pikërisht pra për plektorin, siguroj nga pikërisht nga këto pyje ose nga këto shkure. Pra janë shumë të mira publike, janë ndërmyrje të thjeshta që nuk kërkojnë as kualifikime, as kurse kërkojnë një plan të thjeshtë veprimi, pra një bashkëpunim me agronomët, një bashkëpunim me veprimtarët, një bashkëpunim me zhvilluesit dhe fermerët fare mirë mund të bëjnë punë me
me topi publike, qoftë me fondet e qeverisë shqiptare, qoftë me fondet të bashkimit evropian. Praktikisht zoti Fico kërkohet vetëm pak vullnet nga të gjitha palët në mënyrë që gjithçka të funksionojë. Pak vullnet ndoshta e treguam edhe ne nëpërmjet kësaj hapësire të dedikuar. Nuk ishte e mjaftueshme ndoshta, por të paktën diku zgjoj ndërgjegje apo dha një informacion më tepër mbetet për t'u trajtuar në të tjera transmetime. Ndaj për sot unë dua t'ju falenderoj zoti Fico që na kushtuat kohën. Faleminderit zoti Sharka që erdhën posaçërisht për këtë program për të marrë pjesë dhe për të ngritur këtë shqetësim. Do vetemi në kontakt patjetër. Faleminderit shumë që i kushtoni rëndësi dhe është shumë e rëndësishme. Faleminderit. Ndërkohë që bashkë ritakohemi vetëm pas pak, kemi një shkëputje të shkurtër publicitare. Ne kërkoj normalitetin me njëherë. Ata ka zënë karrigën. Ti mbajnë karrigën. Skedari politik. Një emision nga Ervin Koçi. Çdo të shtunë në orën 20 në A2 CNN. Ky është vendi ku fjala ka liri. Aty ku zëri dëgjohet dhe veprimi nuk ka kufi. Sepse gazetaria që ne bëjmë është pasioni i mendimit pa agjend për të treguar të vërtetën. Të vërtetën përmes fakteve, pa kompromis, pa interferencë. Autoblinda të policisë së Kosovës. Këto janë fytyrat që ju shihni, zëri që dëgjoni. Unë jam Ervin Koçi. Unë jam Armand Bajrami. Unë jam Ornella Joti. Kjo është pjesa e dukshme e një armante profesionistësh të përkushtuar. Arbëresht të cilët kanë ruajtur traditat. Dhe ky është një mision që shet drejt së ardhmes. Udhëhequr nga kureshtja dhe besimi. Për ta treguar me vërtetësi realitetin ku jetojmë. Jemi sërish bashkë në transmitimin e ditarit. Bota ka hyrë në një epokë kaosi që po shkakton një mori vuajtjesh dhe pengon përparimin dhe duhet të kthehet mbrapsht. Ky është paralajmërimi i përsëritur i shefit të Kombeve të Bashkuara Antonio Guterres që nuk harron në apelin për t'i dhënë fund. Ka kaq shumë zemërim, urrejtje dhe zhurmë në botën tonë sot, vijoi ai. Të gjitha këto morën edhe një element shoqërues dje pas kërkesës së shefit të NATO-s për para përgatitje të vendeve të aleancës për përballje ushtarake 10-vjeçare me Rusinë. Pse është e nevojshme?
Se duhej alarmuar bota në një moment ku në intervistë me gazetarin amerikan, shefi i Kremlinit tregoi maturi dhe qetësi për të theksuar nevojën e uljes në dialog për paqen. Me kaste përdora fjalën shef për ata që vetëm si të tillë nuk po sillen apo e kam gabim. E sqaroi me Kreshnik Osmanin, ekspert i çështjeve ndërkombëtare që edhe kombëtare që në bashkohet në studio. Faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit ju për ftesën. Sa shqetësuese duhet të jetë për popujt, jo për liderët, thirrja e Stoltenberg? Në fakt, thirrja e Stoltenberg vjen në vijim të gjitha thirrjeve të cilat kanë nisur pas botës tashmë të infektuar për 24 shkurtit të 2022-shit. 24 shkurtit 2022-shit ishte gjithashtu një moment i cili bëri plasjen e status quo zbotërore, bëri atë plasjen e madhe, Big Bang-un e sistemit botëror në cilin qeverisë e bota deri më sot, për të hyrë në një epokë të re. Kur folëm aso kohë që do të ketë luftë në Ukrainë, askush nuk e besoj. Pra, një pjesa më e madhe e njerëzve thanë, mjaft me këto histori me luftë, sepse nuk do të shkojë Rusia në luftë. Në fakt, Rusia shkoj. Pse shkoj? Sepse ne kemi diskutuar bashkë edhe në këto studio, sepse bota ka hyrë në një fazë të re. Bota nuk do tjetë më ajo që ka qënë deri më sot, dhe kjo epokë transicionale, kjo epokë transitore, nga një sistem në tjetrin, do tjetë një periudhë e vështirë, e përgjakshme, luftrash, përplasjesh, trazirash, krizash ekonomike, sociale, gjeopolitike, për cilat liderët, bashkë me shtetet, bashkë me popujt, duhet t'jenë vëdishëm dhe t'jenë gati, psikologikisht, mendërisht, mentalisht, shtetërisht, pra nga ana e organizimit shtetëror, organizimit social, kulturor, ekonomik, dhe gjithë duhet t'jenë gati për këtë periudhë, pa të cilën ne nuk do transferohemi në pjesën tjetër të botës. Vladimir Putini e thyu rendi botëror në sulmin kundër Ukrainës dhe NATO-ja sot po jep sinjalet e qarta dhe të forta që ne nuk e ham presionin e Putinit, nuk e ham atë në qoftë se mund të quajmë intimidimin e Putinit apo blofin e Putinit nëse do të quajmë të tillë, ndaj dhe shefi ka bërë Stoltenberg, shefi NATO-s, ka bërë thirrje pra për një përballje afatgjatë. Pse kemi përballje afatgjatë? Sepse shefi i NATO-s e ka të qartë që kjo nuk është vetëm një përplasje e NATO-s me Kremlinin dhe me Putinin, por është një përplasje e establishmentit perëndimor botëror e botës së drejtuar nga urdhri liberal botëror, pra në qofë se do të quajmë ashtu, përballë një Kine dhe një Rusie e cila ka gjithmonë pasaj Kinën në rritje, e cila ka vendosur edhe ajo t'i thotë rendit botëror që jam dhe unë këtu, nuk do të qeveris vetëm Amerika e vetë me botën, dhe ajo po bën përpjekje të jashtëzakonshme, edhe pse ka sfida të mëdha për të arritur deri aty, ajo po bën përpjekje të jashtëzakonshme për të ngritur. Rusia është në pararoj të këtyre zhvillimeve, është në pararoj të këti rendi botëror të tentuar për të ndryshuar dhe për ta hequr nga duart e Shtetit Bashkuar të Amerikës. Dhe për këtë arsye, Stoltenberg ishte i qartë, tha do të kemi ose luftë, ose do dorëzohemi përballë Putinit, sepse ai e ka të qartë që në terren lufta është humbur nuk ka rënë tashmë. Është humbur, këtë e pam gjatë muajve të fundit, kishim njoftim të Putinit para pak javësh, siç e folëm edhe bashkë në këtë studio, që në shkurt dhe në mars do të jetë ofensiva e madhe për goditjen përfundimtar. Kemi klithmat e Zelenskit tashmë të dëshpëruar dhe të trathtuar nga perëndimi, kemi kërcënimet e Trumpit se do të ndryshkohet. Pra, kemi një mas të madhe zhvillimesh, kemi një gam të madhe zhvillimesh, të cilat na tregojnë se ne shkojmë drejt një periudhe të destabilizuar, destabilitet i cili do të synoj se cila palë, në përmjet të cilit se cila palë do të synoj të ruaj dhe të mbroj aksionet e saj në tregun gjeopolitik botëror, për ndryshe nëse të rëshket këmba, ti nuk ke më humbet lojën. Kështu që askush nuk do të tentoj të bëj një hap prapa. Askush nuk do të bie preh e blofeve të palës tjetër dhe të gjitha palët do të maksimalizojnë, do të rrisin intensitetin e kërcënimeve të tyre
me të gjitha pasojat geopolitike, ekonomike, si që përmonde, që kjo do të ketë në tregjet botërore dhe në stabilitetin global në përgjithësi. Mirë po, Zoti Osmani, në intervistën e dhënë pak ditë më parë, për një gazetar amerikan, Vladimir Putin ishte i qetë. Nuk tregoi asnjë kërcënim dhe asnjë denoncim. Tha thjesht, kemi pasur si një gjysmë marrëveshje. Si e dallove ti që ishte i qetë? Unë nuk e njoh, prandaj ju kam marr juve këtu. Mos kemi të bëjmë me një matje forcash, një matje pulsi, një pse jo, një shkundje të tregjeve ekonomike botërore? Shiko, Vladimir Putin është lojtar i vjetër, është lojtar që vjen nga KGB-ja, ka një super përgatitje, ka një super informacion se si ai do duhet të performonte në një intervistë me Tucker Carlson. Intervistë e cila u prit për hirë zvërtetës me shumë buj nga gjithë bota, për arsye se i gjithë opinioni publik perëndimor për herë të parë dëgjonte drejt për drejti qëndrimet dhe opinionet e Vladimir Putinit lidhur me atë që është duke ndodhur në Ukrainë, përkundër asaj që ka ndodhur për gjatë dy viteve që Kremlini, por dhe aksi i lindjes e ka quajtur propagandë të qeverive perëndimore dhe të medjave të kontrolluara prej tyre, qoftë në SBA, qoftë në BE. Vladimir Putini është një lojtar që vjen nga shërbimet ruse, vjen nga zemra e KGB-s, vjen nga strukturat më të larta të sigurisë dhe të shërbimeve sekrete ruse, dhe ai është në gjendje pra të projektojë një intervistë nëpërmjet të cilës përcjell mesazhe shumë dimensionale, qoftë blofi, qoftë qetësia, shpesh e improvizuar, qoftë edhe vendosmëria, qoftë siguria në vetvete, qoftë përpjekja e tij për të mbjellë përçarje në vetë perëndim, përpjekja e tij për ta thelluar çarjen në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke treguar se brenda Amerikës ka palë me cilat ai mund të merret vesh fare mirë, duke nënkuptuar presidentin, kandidatin për president Donald Trump, e kështu me radhë, të gjitha këto përpjekje të Putinit ishin në një moment të caktuar pra mesazh i koduar i tij për të përcjellë tërësinë e mesazheve të cilat ai kishte dëshirë t'ia përcjellte perëndimit nëpërmjet një dritareje amerikane. Amerikanët janë të famshëm për filma Hollywoodi dhe janë të famshëm për të inskenuar situata, sepse kanë eksperiencë të jashtëzakonshme, komandojnë botën prej 60 vjetësh, prej 80 vjetësh, dhe pa diskutim mendoj se intervista e Tucker Carlsonit, pavarësisht se u bë e bujshme apo u bë u sulmua edhe nga qarqe brenda amerikane, mendoj se Carlsoni nuk ka ardhur në Putin, tek Putini me mendjen e tij, sepse ai është një njeri, një zog i lirë dhe një gazetar i lirë që fluturon jashtë qarkut amerikan. Ky është një skenë hollywoodiane, klasike, spektakolare, nëpërmjet cilës amerikanët i tregojnë pjesës tjetër të aleatëve të tyre që në qoftë se ju mendoni se mund të bëni lojë dyshe edhe me Amerikën, edhe me Putinin, kujdesni se Putini mund të jetë në xhepin tonë. Pra, kjo është akoma më e frikshme. Është akoma më. Nëse kemi një marrëveshje Rusia-Amerikë. Shiko, në pjesë e deklaratave dhe të mesazheve që dërgoi Vladimir Putini ishte, përveç mesazhit ironizues për presidentin amerikan Joe Biden, si njëri të cilin ai nuk e kujton kur ka folur herën e fundit, pra duke e zhvlerësuar rëndësinë e presidentit amerikan, një personazh i parëndësishëm për cilin ai nuk kujton se kur ka folur herën e fundit, përveç këtij mesazhi ironizues dhe blofues nga ana e Putinit, sikur ai është një rëndësie që nuk mban mend fare, se ka mendjen fare në Washington, ai përcolli mesazhe të qarta që ndërmjet shërbimeve sekrete ruse, CIA-s dhe FBI-t ka kanale të hapura, të cilat janë vazhdimisht në kontakt për të kontrolluar apo për të diskutuar çështjet të cilat janë përtej politikës. Dua të them me këtë se loja është aq e komplikuar dhe aq e vështirë saqë të gjitha palët janë të vetëdijshme, se të gjithë mund të luajnë më shumë se sa një lojë.
Dhe këtu erdhi edhe kërcënimi i Donald Trumpit, i cili tha, këta alatët tanë të cilët nuk paguajnë, dhe të cilët posynojnë pra të rrisin mirëqenien e tyre ekonomike duke bërë biznes me Rusinë, duke marrë gaz lirë, naftë lirë nga Rusia, dhe duke hequr dorë nga pagesat e tyre për aleancën Atlantikut Veriut, të mos kujtojnë se do t'jenë të qeta, në qoftë se luajnë lojë dyshe, sepse ne mund të mbrim deri aty sa t'i themi Putinit, kërbaç dhe kam gjik të gjitha tyre. Po Putini është ushtari i Amerikës apo Donald Trump? Jo, nuk e them këtë, por ata lejnë të kuptohet diçka të tillë për të krijuar një situatë të tillë ku të gjitha palët blofojnë, të gjitha palët luajnë, të gjitha palët lejnë të nënkuptohet me nën tekst, pra më shumë se sa një ide. Dhe kjo i bën palët të gjitha lojtarët, të gjithë lojtarët dhe të gjithë gurët e shahut që janë në tryezë, i bën të jenë të trembur dhe të maten mirë kur të bëjnë vendimet apo hapat e radhës. Pra, e gjithë kjo situatë, pra, intervista e Tucker Carlsonit, pavarësisht se në pamjet par ajo duket si kur ai është një zë anti-establishment, të gjithë ati kafazit të zogjve të gazetarisë amerikane, unë mendoj që Tucker Carlson ishte në Moskë me një mesazh të rëndësishëm, ishte në Moskë për të përcjell edhe zërin e Putinit, por për të përcjell edhe për aleatët e tjerë të Amerikës që shikose neve, në qoftë se do të luani dyshe me ne mund të luajmë edhe ndryshe lojën. Por a nuk ishte Vladimir Putin që kërkonte një rend të ri botror pa Amerikën në krye? Nuk se ndryshon qasje, ka frikë të përballet me të? Kush? Vladimir Putin? Jo, Putini e ka të qartë dhe e ka thënë prej fillimit të luftës. Unë nuk kam synime të tjera përveç se nuk dua NATO në derën shtëpisë time. Synimi im thotë është Ukraina. Sepse e latë nënkuptohet edhe në një pjesë të rëndësishme të intervistës ti, kur ai ka shpenzuar 18 deri 20 minutat intervistës për të folur për dimensionin historik të Ukrainës, për të treguar që Ukraina është një shtet fals, inexistent, është një hapësirë ruse që i përket Rusisë dhe pikë mbaron këtu loja. Putini e përdori këtë për të përcjellë mesazhin se unë nuk dua NATO-n tek dyert e Ukrainës, përcolli mesazhin për perëndimin se ju duhet të vazhdoni të bëni luftë me mua për të më marrë me luftë atë që unë s'dua t'ju jap në paqë, përcolli mesazhin se Volodymyr Zelensky dhe Ukraina tashmë e kanë humbur luftën në terren dhe për ta fituar këtë luftë ose duhet të vazhdoni armatimet dhe të vazhdoni subvencionimin e kësaj lufte derisa të shkojë kjo histori, ose përcolli gjithashtu mesazhe për aleatin e tij mbas shpinës që është Kina, që unë jam i gatshëm të vazhdoj nëse ne do të vazhdojmë raportimin bashkë dhe ta zbresim Amerikën nga drejtimi i planetit, përcolli për bashkimin evropian, për shtetet europiane dhe për europianët e lodhur tashmë nga lufta dhe nga pagesat, përcolli mesazhin që nëse do të shkoni pas Amerikës, do të vraponi pas Amerikës, ju do të ngeleni pa bukë, do ngeleni pa gaz të lirë, do mbeteni pa naftë, do të mbeteni pa këtu. Pra ishte edhe një përpjekje e tij për të ndikuar edhe në zgjedhjet amerikane, duke nënkuptuar se një aleat, një njerëz në shtëpinë e bardhë që mund me cilin ai mund të merrej vesh, mund të ishte Donald Trumpi, por edhe një pjekje për të ndikuar edhe në zgjedhjet në Bashkimin Evropian që do të ndodhin shpejti në qershor, pra për të ndikuar edhe atje për t'i dhënë një dorë djathës ekstreme atje apo pjesës anti-establishment, anti këtyre burokratëve të majtë të cilët e duan apo e financojnë apo e mbështesin luftën. Kemi ndërkohë një deklaratë hapur të kancelarit gjerman Olaf Scholz, i cili në vizitën më të fundit në Washington bashkë me presidentin Biden bën thirrje të qartë dhe të hapur se do të ishte kriminale, madje e cilësuan si kriminale, do të ishte kriminale nëse do të mendohej dy herë mbështetja dhe vijimi i mbështetjes së luftës në Ukrainë, pasi kjo do ta nxiste Rusinë dhe Putinin pra që të bëj sulme të tjera. Kjo është panorama në vije të trasha dhe në vije të përgjithshme dhe gjithë lojtarët janë pozicionuar herë duke blofuar, herë duke luajtur dyshe, herë duke luajtur treshe,
por edhe duke i mobilizuar popull dhe duke i bërë ata gati që të mos flenë gjumë, të jenë të përgatitur për këtë përplasje të pashmangshme, të pashmangshme ndërmjet perëndimit, ndërmjet NATO-s, Rusisë dhe Kinës. E drejtë, kush do përfshihet në luftë nëse një e tillë nis? Pra, kemi të bëjmë atë që paralajmërohet është frika më e madhe e botës prej kohësh, luftrat e tretë botërore përfshihen të gjithë, apo ndodh në një pellg të caktuar që është kufiri ndërmjet vendeve të NATO-s dhe Rusisë. Lufta e tretë botërore ka nisur, nuk do të nisë. Lufta e tretë botërore tashmë ka nisur. Ka nisur 24 shkurtin e vitit 2022, kur Putini thiu rendin botëror në Ukrainë. Si do të zhvillohet lufta, mund të zhvillohet në zona dhe në rajone të ndryshme të botës. Për ta kuptuar këtë, ne duhet kuptojmë mënyrën se si janë duke lëvizur Shtetet Bashkuara të Amerikës në përballjen e tyre me dy kërcënimet e tyre serioze. Kërcënimin e vogël që është Rusia dhe kërcënimin e madh që është Kina. Duke e parë këtë situatë, ne kemi po të hedhim një vështrim në projeksionin amerikan, shohim një lëvizje të shpejt të sekretarit Blinken, i cili vrapon në të gjitha vendet e botës, pra veçanërisht në lindjen e mesme, vrapon për të krijuar, për të ndërtuar aleanca të reja, për të konsoliduar aleancat që janë, sepse përplasja dhe vijimësia e luftës tretë botërore, e cila është e pashmangshme, madje na kanë ironizuar apo na kanë qeshur ca nëpër Facebook, nëpër rrjetet sociale apo edhe në YouTube, pra që janë këta që thonë luftë, boll na mërzitët me luftën. Në fakt ne nuk e duam luftën. Lufta është e pashmangshme. Pse? Sepse nuk rrin dot dy gjela në një kafas. Nuk është e pamundur. Prandaj ne kemi thënë, lutemi që lufta të bëhet sa më shpejt. Pse? Sepse vetëm pasi të bi njëri nga gjelat, ose të mbrihet në një marveshje ndërmjet gjelave, si do të ndahet koteci, vetëm atëherë do të filloj paqja dhe stabiliteti, prosperiteti dhe zhvillimi njerëzve. Tashmë, lufta e tretë botërore ka nisur. Ka nisur në Ukrainë, është duke u zhvilluar proksi në lindjen e mesme, është duke u zhvilluar në përmjet kërcënimit interesave të Washingtonit në lindjen e mesme, kemi tronditje të interesave të Amerikane në lindjen e mesme, kemi tentativat Iranit për ta destabilizuar prezencën Amerikane në lindjen e mesme, kemi tentativa për destabilizuar Azin e largët, Indo-Pacifikun, kemi Ukrainën, por nuk përjashtohet edhe një fërkim, ndoshta proksi nesër, qoftë dhe në formën e luftës hibride në Ballkan, ku Rusia mund të tentoj pas Ukrainës të lëviz aktorët e saj në Ballkan në një farë mënyre për të vijuar mëtej projektin e saj për destabilizuar Amerikanët dhe për destabilizuar Anthony Blinkenin dhe enturajin politik të majtë apo të Partisë Demokratike apo të atyre që janë sot në pushtet në SBA, në tentativë të Putinit apo të Kinezve për të ndikuar edhe tek zgjedhjet Amerikane që do të jenë shumë të rëndësishme në nëntor të këtij vitit. Pra, nuk është e qartë se ku mund të ketë luftë, cilat janë shtetet. Pa diskutim, Amerikanët tashmë, pra po të kuptojmë se çfarë po bëjnë, janë duke konsoliduar vijën ndarëse, kufirin ndarës, pra në atë që quhet traktati i Varshavës që është brenda NATO-s tashmë, kufiri lindor i NATO-s me Rusin, po konsolidojnë në mënyrë urgjente, po tentojnë me çdo mënyrë të ushtrojnë presion të jashtëzakonshëm ndaj Benjamin Netanyahu's, Benjamin Netanyahu i cili është duke u përgatitur tashmë sot për 24 orët e fundit për një ofensiv në Rafah, në rripin e Gazës, çka mund të shkaktoj një katastrofë humane dhe çka mund t'i prish të gjitha letrat amerikanëve në lindjen e mesme, mund të fus në lojë Rusinë dhe Kinën, sepse e kemi thënë edhe në këtë studio, edhe në studiot e tjera, në momentin që do të përfundoj Hamasi, apo
në momentin që do të zhduket përfundimisht çështja palestineze, Irani, Siria, Iraku, Kina, Rusia do të lëvizin gurë të tjerë për të destabilizuar prezencën amerikane, por edhe për të involvuar, për të ngatëruar amerikanët në çështje të cilat Anthony Blinken sot po përpiqet që t'i shuaj, t'i zbuz, t'i qetësoj nëpërmjet një angazhimi jashtëzakonisht të fortë të tij në Lindjen e Mesme, ka shku 6 herë, 5 herë, 6 herë në Lindjen e Mesme për të folur atje. Kemi tentativa dhe thirrje sot për Benjamin Netanyahu, i cili shkon drejt një lufte të gjatë. E kemi folur këtu në këtë studio. Ai nuk ka mundësi që tërhiqet, sepse ka thënë që ne nuk tërhiqemi në qoftë se nuk goditet përfundimisht Hamasi. Sipas analizave të ekspertëve ushtarak, Hamasi do dhe 2-3 muaj që të konsiderohet i goditur në formën e tij të tanishme. Por, hapja e zonave të tjera të luftës, hapja dhe provokimi i vatrave të tjera të luftës, paralelisht me Lindjen e Mesme që është zemra e konfliktit të gjithë planeti, mund të jetë një opsion në tryez në kalkulimet e rusëve dhe të kinezëve për ta destabilizuar Amerikën, për ta destabilizuar NATO-n, dhe kjo është arsyeja përse NATO sot është e vendosur që të jetë me duart të hekur, të godas me duart të hekur, sepse çdo lloj lëshimi i perit në këtë moment do të thotë të hikën çikriku nga dora dhe do të thotë që nesër do të jesh i detyruar të bësh lëshime të tjera më të mëdha, të cilat NATO dhe Perëndimi, veçanërisht amerikanët, nuk janë të gatshëm t'ia dhurojnë Kinës sot, për arsyeën e thjeshtë se po marrin sot masa për ta frenuar Kinën, qoftë nëpërmjet aleancës së tyre me Indin, qoftë nëpërmjet aleancës së tyre Kanada, Britani dhe Australi, qoftë në aleancën, ndërtimin e aleancave të forta në Indo-Pacific dhe në Azi-Pacificun, që është aleanca amerikane e fort me Indin, me Japonin, me Korenë e Jugut dhe me Australin, si një tentativë e tyre për të rrethuar Kinën, qoftë ushtarakisht, qoftë me rritjen dhe ndërtimin, me fuqizimin e prezencës së bazave ushtarake amerikane në këtë moment që po projektohet baza e Kuçovës këtu në Shqipëri, pra tek e cila flitet se do të ketë një vizitë zoti Blinken, kemi një tentativë sot amerikanëve për të hapur disa baza të reja në Filipine, në Indonezi, në detin e Kinës jugut, një ndërtim dhe përforcim të aleancave të saj me Tajlandën dhe me gjithë tërsin e shteteve që rrethojnë Kinën nga jugu, si një tentativë e tyre për të ngushtuar atë mushkrin kineze dhe për të kontrolluar rrugët kryesore tregtare, të cilat ndikojnë drejt për së drejti ke rritja ekonomike e Kinës, por edhe më pas tek rritja e epsheve kineze për të shtuar volumin e saj përveç sa ekonomik, por edhe atë ushtarak, gjë që është duke ndodhur me ritme të shpejta ditët e fundit dhe që ka një synim final, është goditja dhe kërcënimi i unilateralizmit botëror drejtuar nga shëbat sot në botë. Shumë e koklavitur. Jashtëzakonisht. Përmendët pak më herët Ballkanin si një synim i Rusisë për të krijuar destabilitet, ndoshta të radhës, ndoshta jo. Por më një herë pas intervistës së Vladimir Putin, u zbulua lajmi ditën e djeshme se një natë më herët, gjatë takimeve që ka pasur me socialdemokratët në Shkup, Albin Kurti ka pasur një rrezik real për jetën. Lidhen? Asë gjë nuk është e palidhshme. Sot edhe cepi më i fundit i botës mund të lidhet me mua me ty këtë studio. Bota sot është një botë e vogël, ku çdo cep i botës ndikon tek cepi tjetër. Nuk kam të dhëna të lidhura me agjensitë e zbulimit, me agjensitë e sigurisë, ata mund të kenë të dhëna, unë nuk i kam këto të dhëna që të kem mundësin të bëj një analizë konkrete nëse ka një kërcënim konkret për zotin Kurti apo jo, por nuk përjashtohet dhe do të ishte e udhës që zoti Kurti dhe të tjerë lider të shqiptarve në rajon të marrin masat mirë, sepse ekzekutimi i liderve mund të jetë vetëm një fillimi i një gjetjes e një shkaku për shpërthimin e Ballkanit. Dhe unë e kam thënë, e kam shkruar edhe në rrjetet sociale, në faqen time, në Facebook kam pas shkruar para disa kohëve, ju do të filloni të kuptoni
që kanë nisur për plasja geopolitike në Balkan kur të fluturojnë koka, kur të kemi ekzekutime. Pra, në qofë se nisin ekzekutimet, ne do të jemi përballë një grope zjarri të hapur. Duhet të luajnë të gjithë lojtarët me kujdes, agjencitë e sigurisë duhet të jenë vigjilente në mënyrën më optimale të mundshme, sepse mund të ketë shërbime të huaja të interesuara që Ballkanit shpërthej për arsyet që ne i përmendëm, pra për destabilizuar një copës apo një lokëm apo një muskul të caktuar të muskujve të Aleancës Atlantikut Veriut, NATO-s, pjesë e cilës është dhe Ballkani Perëndimor dhe Shqipëria. Mendoj se duhet ketë një kujdes të madh për rajonin, për sigurinë e rajonit, duhet ketë një kujdes të madh në lëvizjen dhe në sigurinë personale të liderëve politik, pasi mundet që loja të nxehet në mënyrë të tillë dhe kërcënimet me jetë, pavarësisht se niveli i vërtetësisë apo i rrezikshmërisë së tyre mund ta vlerësojnë vetëm shërbimet e sigurisë dhe shërbimet sekrete, cilat kanë të dhëna dhe informacion për gjendjen e sigurisë, kush janë grupet që veprojnë, kush janë strukturat, cilët janë njerëzit me cilët lëviz Rusia apo dhe Kina në Ballkan, cilët janë njerëzit e shërbimeve të tjera të kësaj aleancë, për atë të boshtit të Moskë, Pekin, Teheran, Kore dhe lojtarëve të tjerë të kësaj aleance. Janë strukturat e shërbimeve sekrete, agjencitë e inteligjencës në Ballkan, në Trojën Shqiptare, në Maqedoninë e Veriut, në Kosovë, ata të cilët mund të japin një vlerësim më të plot lidhur me seriozitetin, vërtetësin dhe potencialin e këtyre kërcënimeve. Por, në të njëjtën kohë, unë mendoj dhe them që të gjithë duhet bëjnë kujdes, të gjithë duhet marrin masa pa tensionuar situatën, pa i tensionuar popujt, pa i tensionuar dhe pa përhapur panik në popull, të gjithë duhet jenë të gatshëm për të gjitha opsionet, sepse kërcënimet në këto momente, apo nisja e ekzekutimeve të niveleve politike të larta mund të fillojnë në Ballkan. Dhe në qofë se këto ekzekutime nisin, do të thotë që plaka geopolitike e përplasjes në Ballkan tashmë është aktivizuar dhe ajo do të ketë një lav e cila mundet të kërcënoj shumë çka në këto hapësira si pjesë e pashmangshme e konfliktit ndërmjet NATO-s Rusisë dhe pjesës tjetër të aleancës me të cilën ajo e ka me detyrim të përballet për të përcaktuar rolet e reja të fuqive të mëdha në botën e re që do të lindë. Zoti Osmani, për efekt të kohës, sepse jemi praktikisht në fund, në 2 minuta mund të përshkruajmë vizitën e Blinken në Tiranë? Në 2 minuta mund të themi për vizitën e Zotit Blinken në Tiranë se ajo është një vizitë e jashtëzakonshme, e rëndësishme, e cila vjen për të dhënë disa mesazhe. Mesazhi i parë, sipas mendimit tim, sipas asaj që unë shikoj, është për Rusinë që mos ta çojë në përmend që të ketë lëvizje apo projekcion për destabilizuar Ballkanin apo Kosovën, është një mesazh për rusët e fshehur në Shqipëri që bëjnë si amerikan, që loja juaj është zbuluar. Është një mesazh për të ndërtuar dhe për të forcuar marrëdhënien me popullin mik dhe aleat, sepse këta që thërrasin çdo ditë në televizor, këta miliarderët që thonë Amerika, këta asnjëri s'kon front. Prandaj ai thotë, unë do vi të forcoj marrëdhëniet me popullin shqiptar, me sa duket, me sa dëgjojmë, do të vi pas ka dhe një takim me Altin Dumanin e Spakut, që do të thotë çdo gjë që ka dalë nga Spaku deri në këtë moment, dhe çdo gjë që do të vi nga Spaku, ka mbështetje dhe ka mbules dhe mburoj amerikane, do të vi gjithashtu për të dhënë një shuplak për të gjithë rusët e maskuar me Amerikën në Tiranë, të cilët bëjnë lojë dyfisht. Dhe duke i thënë atyre që ne jemi këtu, do të vazhdojmë të jemi këtu dhe të gjitha tentativat tuaja për të bërë si amerikan dhe për të luajtur lojën e lindjes do të jenë të dështuara sepse ne jemi të vendosur për të qenë këtu nëpërmjet politikës, nëpërmjet
diplomacisë, por edhe nëpërmjet ushtrisë, nëpërmjet forcave ushtarake, sepse Amerika është sot në pikë të hallit dhe ka shumë interes që të rindërtoj aleancën me popujt, jo me hajdutët, që drejtojnë këta popuj, sepse hajdutët i hipin aeroplanit dhe largohen nesër nga Shqipëria, popujt janë aleatët. Amerika është sot e vendosur dhe besoj unë nga pjesë e agendës së Zotit Blinken do tjetë konsolidimi i marrëdhënieve të Amerikës, ashtu si që duhet jetë, me popullin shqiptar. Ashtu si që ka thënë dhe ambasadorët më përpara, qoftë zonja Juri Kim, qoftë Arvizu, qoftë të gjithë ambasadorët që kanë thënë, unë mendoj se ka ardhur momenti që Amerika të ri për të ri marrëdhënien e saj dhe kontratën e saj, kontratë që e nisi zonja Hillary Clinton kur tha edhe 100, edhe 100, edhe 100 marrëdhënie, mendoj që kjo kontratë tek noteri gjeopolitik i vitit 2024 duhet të ripërtërirë ndërmjet amerikanëve, për ndryshe zona rrezikon të shkojë në drejtim të Rusisë pasi ka një rritje të popularitetit Putinit në Shqipëri, në trojet shqiptare, në Ballkan për arsye të rusëve të maskuar me Amerikë që vjedhin, keq trajtojnë dhe shpopullojnë shqiptarët. Është e vogël bota, thoni ju, por jo aq e vogël sa për të futur në një gotë rakije shqiptare. Absolutisht. Duhet të bëjmë kujdes. Faleminderit zoti Osmani. Faleminderit ju. Faleminderit dhe juve të nderuar të shikues që na ndoqët. Informacioni vijon vetëm pas pak me Loneta Progni, ndërkohë që bashkë ritakohemi në orën 15 me të tjerë të ftuar dhe të tjera tema. Na ndiqni. Mëngjes dhe nisim bashkë. Dita jonë do jetë më e gjatë. Në kozgjatje dhe në përmbajtje. A2, partner ekskluziv i CNN në Shqipëri.